Mirëmbrëma, mirëmbrëma nderuar teleshikues, mirë se erdhët në programin Studio e Hapur. Un jam Eni Vasili. Do t'i kthehemi sot debatit mbi krimet e komunizmit. Në fakt është një ndër ato temat të nxehta që kthehet e rikthehet në këto 28 vite të tranzicionit shqiptar. Krimet e komunizmit ende të pasbardhura për fat keq rikthehen edhe në studiot tona të debateve. Herë për të cekur pak, herë si gjysmë opinion, herë si gjysmë e vërtet dhe herë si gjysmë histori. Pa dyshim që shkuara dhe përballja me të është nga sfidat më të mëdha të shoqërisë shqiptare. Po të kemi parasysh që në vitin 1990 u nda me një nga periudhat më të errëta të shoqërisë tonë, atë të vrasjes së shqiptarëve për shqiptarëve. Kampi i internimit në Tepelen ka shkaktuar së fundmi debat ndër historian dhe personazhe të jetës publike. Në fakt për kampin e Tepelenës ka pak dokumente pasi regjimi i ka zhdukur, po krimi lë gjurmë, kështu disa dokumente që janë zbuluar nga arkiva e shtetit flasin për të kamp, ndërkohë që historiana vjen ka ardhur gjatë viteve e rrëfyer edhe nga dëshmitarë dhe të mbijetuar të atij kampi. Kampi i Tepelenës konsiderohen nga ata që e vuajtën si një kamp shfarosje, të tjerë cilësojnë si një ndër kampet më të mira të komunizmit në Shqipëri. Ktu është përqendruar më sa duket debatit, do të jetë tema e debatit sotëm e cila do të jetë pikërisht kjo e vërteta rreth kampit të Tepelenës. Un do t'ju prezantoj më një herë të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Me mua është Plum Xhufi, historian. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Në fakt dhe personi nga ku gjeneroj me sa duket ky debat që nuk është i pari, po flas për këtë kontekst tani, se debati për kampin e Tepelenës është i vjetër. Aurontare studiues, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Agron Tufa, drejtori i Institutit të Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Jonila Godole, Instituti për Demokraci, Media dhe Kulturë, mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Faleminderit që do ndajmë sonte një debat shumë të rëndësishëm për shoqërinë shqiptare dhe një nga ato debatet që e vlen të sqarohet. Le ta fillojmë pikërisht me faktin. Si rinisi ky debat? Si doli pikërisht kampi i Tepelenës përsëri në qendër të një debati të theksuar publik? Kjo çështje e kampit të Tepelenës ndoshta ishte kampi më i mirë në kampet e tjera. Ka pas të maligjit që shumë i keq, që thon dokumentat, ato që kanë parun amerikane. Në këtë kamp u izoluan familjet, kryesisht nga veriu, të cilët kishin familjarët e tyre, baballarët, vëllezërit, të arratje dhe që hynin, që ishin aktiv. E kuptonë edhe u izoluan. E kanë quajtur dhe Auschwitz i shqiptar, kamp i shfarosjes në masë. Tani, unë po ta dëgjojnë në Izrael, ose ato lobet amerikane që i fute do të merohen, se është një banalizim i Shoasë, është e të mërshme, në thush. Kjo është deklarata e historianit Plum Xhufi bërë pak ditë më parë në emisionin Arena në Ora News, deklarata e cila kanë gjallur reagime të shumta. Shoqatat e ishte përndjekurve politik dhe institucionet që përfaqësojnë interesat e kësaj shtrese e kanë kundërshtuar këtë qëndrim. Ato bashkohen në një zë, teksa e quajnë argumentin e historianit si të pavërtet dhe vetë Plum Xhufin si mbrojtës të versionit komunist të historisë. Jemi live në News 24, live në Balkan Web, në Hapur.al dhe në Eni Vasili Studio Hapur na shkruani për komenta apo pyetje. Zoti Xhufi, deklaratat tuaja shkaktuan mjaft debat. A keni ju diçka për të shtuar apo sqaruar? Problemi është që nuk janë deklaratat e mia, se unë citova një dokument të CIA-s të vitit 1953, i cili ka informacion duket të detajuar dhe është një informacion me sa duket i dorës parë që ka ardhur nga njerëz që kanë jetuar brenda, se ka holësi të cilat sigurisht nuk mund t'i dinte që janë Shtetet Bashkuara pa qenë afër këtij problemi. Dhe këtu fillon në shtrëmërim i parë, domethënë mi atribojnë sigurisht kam thënë unë këto fjalë që ky kamp ka qenë në kushte no bed jo të këqija në raport me kampet sigurisht të tjera. Mua më thanë edhe që kam thënë që ky ka qenë kamp pushimi, ka pasur dhe të tilla. Dikush më tha që mirë që s'the që qesheraton kampit e Pelenës. Dhe të tjera e të tjera. Por problemi nuk është ky i kampit e Pelenës. Unë e pash dhe sot 5-6 ditë mas ti debati,
Unë shoh që asnjëri nuk prek thelbin e çështjes. Unë nuk jam kundër që të ketë përkundërzi, që të ketë të bëhen të vizitueshme qendra të represionit komunist. Por unë quaj qendër për të vizituar, quaj burgun e Burelit, quaj burgun e Spaçit, kur ka janë mbyllur intelektual, njerëz që kanë vepruar kundër atij regjimi, kanë qenë aktiv dhe e kanë mësuar dhe janë shuar në ato burgje. Kanë qenë në vetë të parë të angazhuar, pra, kanë qenë intelektual, ndonjëherë kanë qenë antifashist, po tani edhe antifashistët qëllon të shpesherë që ishin demokratë, nuk është e thënë që të jesh demokrat duhet të jesh në pozita ekstreme, kupton të djathta. Edhe antifashistë kanë qenë shumë demokratë, me njerë mas lirimit umbyllën, ish deputetet të tjerë që edhe kanë janë shuar në të kampe. Dhe do të ishte në qovë se ne do të duham që të bëjmë një qëndër muzeale të kujtesës reale, do të ishte pikërishtë një nga këto, ose qoftë edhe të dyja. Dhe e kam thënë, e kam deklaruar, e kam shkuar dhe jo sot, këtë e kam thënë, edhe nuk është se kam qenu një iniciator, po kam dëgjuar edhe zërë nga shoqata e të përndjekurve, këtu e para 20 vjetësh, e 25 vjetësh, që burgu Burelit, burgu i Spaçit, nuk duhen lënë të degradojnë, por duhen restauruar dhe duhen bërë qendra ku të qohen, duke filluar që nga fëmijët e shkollave në mënyrë të organizuar deri qytetar edhe makar edhe turistë huaj. Kjo ka qenë që ka humbur në këtë debatin qëllimisht dhe unë shpresoj që të masqarojnë këtë punë. Pse ka një alergji ndaj burgut Burelit dhe burgut Spaçit që nuk zihet fare në gojë, madje edhe ata që kam vdekur në ato burgje, realisht, nuk përmënden. Dakord, po qëndrojmë pak te Pelena dhe do flasim pastaj për gjithë kontekstin që ju dëshironi, po për të sqaruar deklaratën tuaj. Ju thoni nuk ka qenë më i keqi, pra nuk ka qenë kampi më i keq. Sepse e thonë burimet, dhe më së fundi se lexova para se të vija, se nuk arri edhe ti kap, edhe nuk jam i apasionuar mas tyre blogjeve, po më thanë që ka shkruar një zotni cili ka qenë atë kamp. Dhe unë e gjej pikërisht atë, njëri unë që ka qenë atë kamp të Tepelenës, e gjej, si thot, gjërat më të sakta që janë kujtimet e ti. Nuk është se fletë mirë për muaj, mua më quan komunist, mua më quan, që qatë të themë, ty do më thënë shtazë me fytyr njëri, po këto unë i duroj, në njëri duroj, shpesher nuk i duroj, them drejtën, po në njëri dhe i duroj. Problemi është që e thot edhe ky zotnia që ka qenë aty. Isha më përpara në Tiranë, ishin në Tiranë, nuk ishin në kamp, ishin jetonin në fshatin, Tiranë, të izoluar, sigurisht, të kontroluar, në kushte mizerabël, pa ujë, pa shërbim shëndetësor, aqsa vdisnin mortalitet i lartë në Tiranë, dhe erdhi një kontroll nga ministria dhe dy mjek thot, dhe vun duart në kokë me ato kushtet që na panë, dhe mbas asaj na quan në Tepelen. Dhe e thot, atë që thot dhe dokumenti amerikani, cias, në Tepelen kushtet ishin më të mira, thot. Se kishim, nuk ishim bukë misër, kishim bukë gëruri, dakor? Po, nuk themo që, ishim më mirë se sa në Turan. Nuk ishim më, ka dhe gjere, unë usëmura, thot, unë personalisht usëmura, më quan në gjirokastër, kisha infekcion, nuk u shërova, infekcionis po mikte me atë kurimin e zakonshëm, dhe kërkuar një ilaç që ke një ilaç i rallë që ma përdore. Po mos haro që është thënë që aty janë quar fëmi që limish që të qfarosen. Dhe ato që kam dëgjuar, dhe ato që kam dëgjuar, ato që kam dëgjuar, më falë, atë që kam dëgjuar unë, që ma kanë thënë edhe jashtë studios televizive në atë që përmëndët ju ke Ora News, që më thot njëri që një kushurirës ti me thot i vdikë fëmija dhe mund t'i ketë dekur, se dhe ndyshim, në Tepelen, dhe e lanë në aty ku ishi, në Kapanon, do me thënë pa e varoj 6 muajt të tëra. Tani, unë kam dëgjuar lahtare të tila, do me dhe kam dëgjuar që edhe Enver Hoxha në fundë, piu gjakun, unë bytën 30 foshnja në Tiranë brënda natës, që kytë pinte gjakun e tyre, që të rinovoje, e këpëton, të regullon të fytyre, në këtë disë gjatë e jetë. Tani jemi të rritur,
kemi përvoj shumë, dhe unë kam shumë përvoj, unë njof shumë të persekutuar politik, dhe jo sot, i njof që nga vitet 70, dhe kam pas raporte mjaft të mira. Shumë gjëra na kanë ndarë, me ta, shumë, më ndajnë dhe sot, por kjo është do thotë që unë... Ju përni që është një legendë, historia e 300 fëmijëve të vrarë... Te primi është jetë, a i ka qenë një kampë, izolimi, internimi, me kushtet të kërkia, të vështira, po, unë të them dhe një tjetër që nuk është thënë, se thonë, fëmijët në qonin edhe ku e ledzova, i qonin fëmijët të punonin. Po, së është e vërtetër, i qonin fëmijët? Fëmijët shkonin në shkollë. Fëmijët kanë shkuar në Tepelen, e di unë këtë, se unë kam shkuar një 5 vjetë në Tepelen, me atë qarkullimin e famshëm, i prindrit e mitë, në 66, kam jetuar dhe unë Tepelen, një 6 vjetë, dhe i kam dëgjuar që në atë kohë që kemi pasur shok klase nga kampi. Dhe tani unë mund t'ju sjellë dokumentin, dhe dokumenti, se tani po merem në vënd, merem me Skënderbeu, po merem me këto gjëra. Dhe dokumentin, urdhrin e ministrit, Shemësit të Tozanin, vitin 1951, në 13 tetor, që thot, kemi marrë vesh që fëmijët e kampit e Pelenës nuk shkojnë në shkollë. Urgjentisht t'i qonin në shkollë, dhe në qofë se duen mësues shtes, 2-3 mësues t'i qojnë me njerë të rinë që të shkojnë ata në shkollë. Ja pra është dhe kjo, që nuk se thot asë kush, dhe thonë, si kur fëmijët të rinë, i qonin, ja pra që i qonin në shkollë. Ka dëshmi tragjike nga i kamp, që një grua atë që kam lexuar unë, i kërkon të rojes dy drasa për të varrosur fëmijën e përsa... Të lutem, shiko, të lutem. Që e kishte në gji. Dhe historitë të tila makabur janë Simon Miraka, ka dëshmi të mbjetuar. Tani, unë jam historian dhe për të gjerë jam i që giftot, po jo se jam kafsh, do më thënë, si që më kam bërë. Kam ndjeshmërin dhe kam mirëkuptimin më të mirë për edhe më të thellë për vuajtjet pa dyshim të atyre njerëzve, por këto dëshmi personale kam egzageruar dhe unë për vetën time, edhe unë kam çdo kush është interesuar. Dikush e bën sepse e ndjen, dikush e ka dëgjuar nga të tjerët, e kupton? Dikush e ka jetuar vetë, prandaj them që ky që ka jetuar vetë, gjëra të tilla nuk thot. Në atë kamp nuk është vrarë njëri, thot. Nuk është varur njëri, nuk është rrahur njëri. E të fillim debatin atëherë. Këtë thonë dhe Amerikanët, si Amerikanë, nuk thot në një më të ndryshme. E të fillim debatin, zotë i Tufa, edhe për postin që keni, a keni ju shifra konkrete për numrin e viktimave në kampin e Tepelenës dhe cili është si pas jush kampin e Tepelenës? Ja fillojmë krysë pari, se tani filloj emisioni, unë e që uaj. Ne kemi ardhur këtu për të sqaruar disa gjë, për te përgjigjive të pa edukata në shtyp, etjere. Me gjitha të, unë i marrë me sportivitet, se kam disa valvëla qliru, se ndonë se merë me një punë shumë të rëndë. Dhe dita ime zakonisht fillon me të tila rëfime, dhe janë moshat mbi 80 vjeqë. Për ta rikëthyrë, kur kam pasur një aktivitet para 3 vitesh në Tepelen, për hertë parë bëhej, kam sjellë 100 të mbjetuar, kryesisht të mbjetuar ishin femrat, pra plaka mbi 80-at. Tani, unë nuk duhet lë asë një loj për shtypje, por... Shpërndarje e tyre në përfush, ishin ata që kanë qenë të vegjel, ka mbur vlezërit, motrat, të fmi të vegjel, është krejtësisht nga jo tabloja rozë socialiste që paraqiti Zoti Gjufi. Larkë prej asaj, s'ka fare lidhje. Aty ka pasur... Po, sigurisht, unë e kuptoj, psikologikisht është tepër i shpjegueshëm për mu Gjufi. Dhe ne faktikisht e filluam shumë vonë, këtë institucion për të marrë me të tila të vërteta, gjëra, dokumenta, sepse faktikisht është teritori ku du të këshin bërë historianët profesionist. Për shemë, ne bëjmë atë që du të këshin bërë Gjufi me historianët të tjerë, deri në vitin 2011. Gjufi meret me histori të vjetra. Po, po, nga një ratisës dhe deri në falang tjetër. Unë historin mundohem të amësoj të tërën. Se edhe reja shpjegohet me të vjetrën. Edhe reja shpjegohet me të vjetrën. Po nuk jam ekspert, sigurisht. Shiko, unë asë gjënë tuaj ju durove me shumë qitësi olimpike, dhe më thënë deri sa fa. Problemi është që ti po më përmënd e emrin tre herë deri tani, unë së ta përmënda e emrin të në njerë, apo jo?
Se ky është provokim. Ti po provokon. Natyra. Ti po më thret, po më grish. Kjo është grishje. Natyra e pyetjes, natyra e pyetjes ka lidhje direkt me këtë. Po le emrin tim. Ka ndonjë thuaj siç thashë, edhe un thash. Absolutisht do ta gjeni nesër në panorama gjithë përgjigjen e till. Duhet e fort shumë. Tani ne jemi këtu, debatojmë këtu se deri nesër ka kohë. Qëndrojmë tek. Jo, të armatosem ata ashtu. Tani do më lësh të merrem me Skënderbeun se s'kam gjeun të tash. Shiko. Mos më zë ditë të lutem shumë. Skënderbeu mund t'ia dalë dhe pa ju. Kështu që e lëmë atë punë. Po vetëm unë jam, që edhe një 2-3 shok të mi janë. Për fat të keq. Kaq kemi ngelur ne se se apo historia, historia po merret me punëra të tjera. Nëse mund të merresh me atë, pavarësisht më fal dëshirës, më fal, më fal. A do të kemi vesh Aron Dyçë? Ju jeni përplasur edhe në shtyp. Jeni përplasur edhe në shtyp. Ju keni quajtur cinizëm ekstrem. Unë nuk jam si ato qente stërvitur mirë në për studio, që flasin, unë jam shumë i qartë në shkrim dhe në dokumente dhe unë nuk i luaj presje atyre gjërave që kam shkruar në gazetë. Prandaj kjo ka qenë një ndër arsyet që nuk doja të vi në studio. Në qoftë se veprohet e blokazhi me ndërhyrjen, nuk përftohet organiciteti i idesë që duhet të them. Për herë të tretë kërkoj ndjes. Të lutem emrin, mos ma për... Kur më përmend emrin, më bën thirrje me dorashkën. Kur më përmend, ose përmend emrin, e kuptoj vetëm kur je kep me mua. Nuk do të shkruaj nesër panorama. Ju zotri do të kishit qenë krejtësisht anonim, larg çdo interesi tim, përderisa nuk prekët në një plak. Unë u mora me ju dhe u bëra i dëgjuar. U mora me ju, bëra i dëgjuar. Po normale, atë lloj fame as në makthe në jermës do ta doja fare. Kështu që i vëm ca pika mbi kampi të Pelenës, për cilën ndokush tha se ka ardhë si koncentrim i atyre shqiptareve, familjeve të Veriut që kishin ndonjë të arratisur në Jugoslavi dhe më te shtjellohet utopia e një dy bazave ushtarake në Prizren e në Ulqin dhe se të parë të këtyre hynin dhe bënin akte terroriste, banda e tjetër, të gjitha këto lloj prallash gotike me nuk pinë ujë. Sepse ja është po ai kontingjent, po ai element i nacionalistëve shqiptar anti-jugoslav që i internoi regjimi pro Jugoslavi Enver Hoxhës si fillim në vitin 1945 në Berat. E tham këtë, qëndrojmë këtu. Është po i njëjti kontingjent që lëviz pastaj në 48-49 në Tepelen, mandej në Palermo dhe gjatë gjithë këtyre viteve 49-53 ka pas grupet të tëra që qoheshin në punë të rënda, sa nga Vlora, sa në Skrapar, në Çorovod. Pra, këto gjëre i dim se me këto meremi. Se çfarë ka pas brenda kampit të Tepelenës, a është me të vërtet një Auschwitz minus dhomat e gazit dhe krematoriumet. Sepse sasia e vdekjeve, raportet që jepen nga CIA, raportet që jepen nga CIA që unë i kam në dorë, ashtu si që kanë edhe oponentët e tjerë, janë raporte edhe kur u referohen të ikurve, të arratisurve nga ky kamp. Dhe janë, po doni, unë lexoj një fragment. Dhe do të jetë një tablo krejt e përmbysur asaj çfarë u tha këtu e përditshmërisë të Pelenës kampit. Dhe do të thoja që kemi edhe dëshmi konkrete se janë ato po gjendën në YouTube, s'është problem. Tepelen. S'bëj fjalë për shkolla. Samir Epishti që është burr i nderuar, 93 vjeç, nuk gënjen kur thot kisha nanën tim aty, motrën ka 14 vjeçare që më prehi për ditë në karrocë. Po e citojmë, vllaun 12 vjeçar, domethënë aty. Dhe historitë janë pafund. Si të mbledhura prej nesh nga të mbijetuarit e këtij kampi, ashtu edhe në raportet e CIA-s. Mund të më përshtypje se pse ky raport i CIA-s unë zor vetëm me një paragraf. Unë do doje që në këtë studio të ishte përkthyer, janë 8 faqe këtu rënqetëse, edhe për kampin e Maliqit apo jo. Të themi gjërat ashtu siç janë. Dhe
Nuk ka histori, nuk ka histori. Dritarje.net e ka botuar. Jo, do ishte 8 faqe, nuk është i plaq. Aqe, ka botuar. Pra nuk ka histori, nuk ka histori me një kamp, me familjet e veriut që kanë qenë kryesisht, fëmi, pleq dhe gra. Ndërkohë që jugut janë internuar në veri, mos haro dhe këtë. Në Kruj e thotë zoti që s'dua ta zë emrin për të qenë korrekt. Unë e kam thënë, ja kemi albumin të botuar, janë familjet, paria e jugut, që në 46-ën janë të përqendruar në kampin e Kamzës, Skodër Kamzës, dhe në kampin e të mërshën të Krujës, me tela me gjemba. I kemi mbledhë gjitha të dëshmi, ne nuk kemi një akademi e të pa fund, por me një grusht njerëzish, po përpiqemi të bëjmë gjëra, se kemi seriozitetin që atë gjëra që t'i bëjmë toka të përmbysët të mos lëvizin. Dhe përsa i përket edhe njëherë kampit të Tepelenës, kontingenti që ishte aty, ishte po ai 45-ës, dhe nuk kishte lidhje me diversionet me shtetin Jugoslav. As pak, kjo është thjesht një fjalë të hedhësh balt mbi ato familje. Që donin, unë kam këtu, shikoni, është dokument. Është një dokument i cili me rrëfen se në këtë kamp, gjendën, keni grafikë, që nuk po e gjithë, ja. Keni grafikun, kampi i Tepelenës është viti, është dokumentat e shtetit komunistë shqiptarë. Në 4 kolonat e para, vertikale, janë në vitin 1950, në numri, përkatsisht, i fëmijëve, grave dhe burrave. Janë 400, që t'jem rigorozisht i sakt, pra janë 460 fëmijë, gjithse janë 1083. Këto nuk i kam shkruar unë. Këto i ka shkruar shteti shqiptar, është raport e atyre viteve, që duan 460 fëmijë aty. Dhe sa për ilustrim, ju thash dhe përsëris, ishin familjet, ishin elementet nacionalist anti-Jugoslav të 45-ës të cilët u internuan nga regjimi pro-Jugoslav i Enver Hoxhës. Tani vetë komandanti i kampit i cili quhet Gjafer Pogaqe, thot vetë me gojën e vetë, nuk jemi ne që e themi. Dhe nuk mund dalim mbi komandantin që bën këtë relacion të shkurtër. Në kampin e internimit të Tepelenës kemi një sasi njerëzish që janë pothuaj krejt të zhveshur pse janë nga veriu dhe se kanë një pjesë të gjatë që rrinë në kampe, u duken mishrat. Janë të zhveshur pse janë nga veriu? Shiko, unë lexohet lutem mirë, mos... Atëherë, unë po ju them këtë tjetër. Mos i fry disa fantazmave... Burimi është AMPB, fondi 50. Vitin 1951, dosja 420. E kam dëgjuar nga një arkivist këtë, unë para 3 ditës. Sepse kanë qenë ignorantë, zotëri, kanë qenë ignorantë, nuk duhet të drejtojmë se se kam hiqë për qefë. Kanë qenë ignorantë, kanë qenë pa shkollë, dhe këtu keni plot, keni emra, komandant Burgjësh, komandant operativ, që nuk kanë dy klasë. Ministria kritikon i ke lënë njerëzit zhveshur, apo jo? Gramatikisht. Apo jo, a i thot i ke lënë njerëzit zhveshur dhe i kritikon. Unë nuk ndërhyra me thënë drejtën të bëjë inkursione, nga mesjetën për diçmëri. Unë tani popolizoj diçka. E po, ka dhe një lojkoj tani. Ka dhe një lojkoj. Po tani pse nervozoheni se ka një dokument, kjo është qështje juja, zotrin. Po e kam parë mërë dokumentin, nga dikush tjetër cituar në dryshe. Unë kam artë, ja them, në studia të që në ndjekin, se ju dini shumë gjëra, por nuk i përdor këtë dokument, dhe se thoshtë në këtë front, si thuati? Unë po citoj saktësisht. Si kemi lënë zhveshur se janë nga veriu? Unë po citoj edhe një herë, dhe ju lutëm, mos bëni zhurmusin në studio, se si u ka hije. Në kampin internimit të Tepelenës, kemi një sasi njerëzish që janë pothuaj se krejt të zhveshur, s'ka as presje dhe as dhis, unë rigorozisht, pse janë nga zona e veriu, ndoshta i ka dashur thot diçka tjetër, dhe më gjas më shumë ka kjo. Dhe kanë një pjesë të gjatë që rrinë në kampë,
Në klapa e ka u duken mishrat. Qëndrimi i tyre i zhveshur nuk bën qëndrim të mirë politik, thuhej në raportin e datës 30 korrik 1951 të degës së kampeve të burgjeve. Stop. Tani unë nuk dua të shtoj sepse nuk e kam për natyrë të veproj, unë nuk e kërkoj lavdin në dokumenta, unë kam një emër në letërsinë shqipe dhe duhet të jem rigorozisht mos i hiq kujt në territor. Në këto gjëra. Por ti themi gjëra që janë, dhe ta kemi kurajën qytetare që nuk janë dhe të kontribojmë për një pamje tjetër. Unë nuk e di, dhe po e përfundoj këtu, unë nuk e di si sa për shtatët, për fytyrimi që u ofrua këtu për kampin e Tepelenës, por në raportin e qeverisë amerikane në OKB, ne kemi disa dëshmi dhe unë për të mos e tepruar me citime, do të mund të shifnim vetëm një paragraf. Dicuar? Po. E ke nga koha ime? Po. Kur ka dokumenta? Po. Një dëshmi tjetër mbi kushtet e kampit të Pelenës që dhe nga zonja Gjyste Ndoci, një grua e re shqiptare që u rratis në Jugoslavim në fund të vitit 52. Mirë, është dëshmi. Si pasaj, ajo së bashku me fëmijët, Zefi 9 vjeç, Deda 6 dhe Lulja 5 vjeç, ishin arrestuar pas dezertimit nga ushtria të burrit të saj. Në kundërshtim me faktin se ishte shtatë zën, policia e trajtoj brutalisht në zyrën e sigurimit të Koplikut. Më vonë ajo dhe fëmijët e saj u quar në kampin e përqëndrimit në Tepelen. Atje, ajo dhe fëmijët e saj u mbyllën në një barak të madhe të pistë ku shumë banor vuanin nga smundjet e ndryshme. Ajo që e detyruar të punon të pa marë parasysh kushtet e saj fizike. Pas 3 muajsh lindi një djalë në barak, fëmi i cili vdiq pas 6 muajsh për shkak të pakujdesshmërisë dhe smundjeve. 3 ditë pas vdekjes së fëmijës, ajo dhe fëmijët e saj u urdhëruan të shkojnë në këmp në një kamp tjetër në Gjirokastër. Rrugës djali i saj ded vdiq dhe veta saj i duhej të hapte varrin në anë të rrugës, ndërsa policët që e shoqëronin e çnderuan. 4 ditë pas mbritjes së saj në kampin e ri, djali i madh Zefi vdiq gjithashtu nga sëmundja. Abedin Zeqiri, që ishte një banus i kampit të përqendrimit para se të arratisë në Jugosllavi, në vitin 52 njoftonte se Xhafer Pogaçe, drejtori i këtij kampi, kapte me zor çdo ditë nga një nga femrat më të bukura që banonin aty. Policët që shërbenin në kamp kanë përdorur keq çdo vajzë të bukur në kamp. Është çështje tjetër. I kemi edhe në material. Sa e besueshme, a është e besueshme? Unë nuk po ja hyj interpretimit se u thotë nga OKB-ja se më kujton atë artikullin e politikës Beogradit, kjo të njëjta gjë. Ka mundsi të ndryshojë edhe raportin e qeverisë amerikane paraqitur në OKB në shkurt të vitit 1955 ndër të tjera. Thuhet. Unë vetëm një pjesë lexova. Okej. Ne do të vazhdojmë debatin edhe me Auronin, po. Jo, mua më vjen, domethënë nga njëra anë më vjen shumë mirë që ky debat hapet, edhe pse si që them vazhdimisht është mjaft e trishtuar, do me thënë si situatë, që pas njësë 7 vjetë është hapet tani debati, por shumë mirë që ky debat u hap. Ajo që më vjen keq edhe sot në këtë studio është që të shoh kolegun tim Agron Tufa, i cili ka bërë një punë të jashtëzakonshme me institutin dhe me ata pak veta që kanë institut në gjithë vite për të mbledhur këto dëshmi me ato mundësi që ka pasur dhe nuk e ka pasur shumë të lehtë. Dhe më vjen shumë keq që të shoh që jemi në një pozicion të tillë, domethënë që ati i duhet të mbrohet, të mbrohet duke lexuar dokumenta në një kohë që këta persona janë gjallë. Këta persona janë personat që kanë qenë, jo, dua të them, që ku kemi arritur, unë e kuptoj mirë kush është përfshirë në debat, në këtë debat nuk janë përfshirë vetëm ata të dy, janë përfshirë shumë personat të tjerë prej shumë vitesh, sepse kjo temë është një temë që rihapet tani ishte te Pelena, ne kemi folur për spaqin për një kohë të gjatë, mua më vjen shumë mirë që Zoti Gjufi pas ka dëshirë që ta shoj dhe burgun e Borrelit dhe të spaqin që ta shoj, pas ka dëshirë nuk e di, a keni qenë ndonjëherë në spaq, a keni qenë ndonjëherë në Burrel, a keni qenë ndonjëherë... Unë nuk kam qenë duhet të shkoj, prandaj insistoj që të rehabilitoj. Mund t'ju ftoj ju në një nga vizitat e radhës, se ne i bëjmë përmuesh me student, me gjimnazist, dhe mund t'ju marrë dhe ju me vete. Po jetën e di, shpresoj, jam i bindur më mirë se juve.
Zoti Gjufi... Jetën brënda qelive të spaqit, të burelit, paqen... Ju nuk keni qënë aty. Paqen i njof mirë, i njof mirë. Ju nuk keni qënë aty, si që po thoni, dhe ju... Nuk kam qënë, pra, nuk kam qënë. Nga sa po shoh, nuk e dini dhe qëfar ka ndodhë në Tepelen, e digër keni qëfar ka ndodhur në Turan, Tepelena nuk ka qënë ndryshme nga Turani. Në një nga dokumentarë që ne kemi pasur... Ti e ke lexuar, zoti Lek Previzi, po më detyron... Zoti Gjufi, ruani qëtësin dhe tani, dhe unë të vazhdoj që të flasë, i lutem, më dëgjone. Po më nisesh me, po më drejtojsh dhe ti mua. Po të drejtojmë, po ju drejtojmë juve, sepse nuk i kemi, se kemi atë konfidenc, sepse të them të vërtetën, të them të vërtetën në atë studio... E do të dhëmë të njëri tjetëri, po se është debat, pa tjetër, pa tjetër që është një debat, pa tjetër që është një debat, po duhet lëndi kush që të shkodër në fund. Unë e digjova me shumë qëtësi, zotin Gjufi. Zotin Gjufi, unë e digjova shumë mirë. Unë nuk e disë nga me cilat syze i keni parë ju Tepelenën, gjithë të vite, me syze dhe njërzve që kanë qenë aty. Me që thoni që jeni historian. Të dokumentave të njërzve që kanë qenë aty. Në fakt, kur e pash emisionin atë ditë, mendovaj që në base është një lapsus, mendovaj që duke qenë që dhe vetë, dhe vinë nga gazetaria, dhe vetë merem me komunikim, jam eftuar në përsu dhe televizive, ndodhë në njëherë që të merë ajo vale debatit dhe dikush mund thot edhe diçka që është nxituar. Dhe sot prita, të pak të nësot këtu, jo në përmedia, prita që të fillon të me diçka tjetër, të fillon të mbase me një falje për ata persona që jetojnë sot, dhe që ju është shpeguar atyre personave që e ka njohur fare mirë kampin e Tepelenës si ka qënë, dhe të shpegojt atyre në sa kushte të mira ishte. Ky është një mendimi im, juve mund të mos kërkoni. Kjo është ajo që u mendova. Mendovaj që një historian... Falje për qafash apo falje për ato që kam pësuar atate? Ajo që ka menduar unë gjithmonë, është që një historian në fakt, ka një përgjegjësi shumë të madhe morale kur del dhe shkruan. Dhe tezat e ti nuk ka sepse ti hedhi si shashka në për studio televizive, por i mbledh ato teza, i boton në një vepër shkencore, ja lë këtë vepër shkencore, duke i qënë që jemi që të gjithë këtu studiues, ja lë këtë vepër shkencore një komuniteti historianës dhe ekspertës që ta shoj, dhe vetëm atër, pra pasit të ketë bërë të gjithë kritikën e burimeve, me që të gjithë jemi këtu studiues, vetëm atër a i mund të dali dhe të flasi për tezat e veta. Por, mos bësh asë një studim në këto 27 vite për komunizmin, për kampin e Tepelenës, për gjithë gjërat që ka ndodhur, jo vetëm aty, po në të gjitha burgjet e Shqipërisë, për ishte për ndjekurit, për ata që janë burgosët, mos bësh asë një studim të vetëm, dhe të vesh në një studio televizive, në 2, në 3, dhe në të gjitha faqet e gazetave, dhe të më hosh se këshu është njësoj, të më hosh krimet e komunizmit dhe të më hosh atë që ka ndodhë në Tepelen dhe në burgjet e tjera, mua të them të vërtetën më duket krejtësisht e papërgjeshme dhe krejtësisht jo morale. Ju flisni, keni logoret të mirë këshu. Mua më duket se ju jeni shumë më i painformuar se sa unë, zotri. Unë jam i painformuar. Dhe ju kemi dëgjuar shumë gjatë në fillim të hyrja që bët, dhe ju them dhe njëherë, ishte një shkënjim tjetër që prisa nga ju, që ju thoni që më të rëndësishme qenë kam, pra, mes këtyre kampeve dhe mes këtyre burgjeve jeni ju, pra, ju, që s'keni bërë asnjë studim dhe thoni, që i qenë kanë më të rëndësishme këto kampet e tjera, spaqë Borrelli, sepse aty ka pasur intelektual. Po këtu që ishin fmi, gra, pleq, plaka, qëfar do me thënë? Një të hollë. Janë më pavlerë këta nga... Janë më pavlerë këta? Do më falesh. Jo, më vjen shumë keqë. A janë më pavlerë këta? Do më falesh? Kjo është pytje që kam përdu. Juve që pas keni informuar mirë, që pas keni dokument, a i dini ju që inisiatoria e kësaj e bërjes kampit të Tepelenës, të vizitushëm, të bëhet një qëndër memoriale, e cila për më tepër është dhe gruaja një kushurit tim, dakord? Nuk kam në një gjë personale këtu. Mos bëni diversion se me zonjën Gentiana Sula punojmë që gjithë, jemi institute partnere. Një minutë. Dhe e kemi mbështetur atë, dhe kemi mbështetur atë. Po që para diversionu, u po të them që nuk kam... Po ju lutem tani se po e bëni, po thoni emrin e personit, është zonjën në krye të një autoriteti. Një zonjën ndërruar me të cilin jemi duke punuar. U zdua të përmend dhe po punojmë që gjithë. E kam parim. Është një autoritet që paguhet me taksa tona. Ne s'po bëjmë tash e theme këtu. Flisni gjërat siç janë. Kur ju mos më bësh prokuroren këtu. Ka mundësi të flasësh në mënyrë siç flitet? Po ju nuk jeni historian atëherë. Tani do më lësh atëherë. Zonja Gentiana Sulo, që e përmendët juve, thot që nuk kemi dokumenta për atë kamp. Juve tani pas keni dokumenta që thoni
edhe nga këto që tha Zotnia, duket që ka një munges dokumentacion. E thot Troç që s'ka dokumentacion. Tani, ndërko, 2-3 dokumenta unë i kam në dorë, i kam pasur. Po, e kanë zjerë, pra, ta thashe... Keni bërë shumë mirë që i keni zjerë ato dokumenta. Duhet vetëm t'i kontekstualizoni. Të vendosni kontekstin e duhur, ju nuk mund të merë një dokumenta majtas djaftas. A ka më qitë të më bërë një kurs historie se si shkruetista të ma bërë një... Po, edhe mbase, edhe mbase. Sinqerisht. Edhe mbase, për një që jemi shkëlluar në perëndim, edhe mbase, mund t'i japim një kurs. Analizoni bisedën për të shkuar në arkivat e huaj me rrogën time që të bëj historinë. Ju jeni mbështetur në gjithë këto vite dhe përpara 90-s për të shkruar historinë. Pra një minutë, e zonja e cila, zonja Gentiana që ju ashu, thotë që nuk ka dokumenta. Dhe ju flisni dhe unë pash nga ato që ju keni thënë, po ato janë të lakëtarshme. Dhe më thënë, kuptohet ju s'keni e kape mua betin. Çështja është, ja vlen të bëhet burgu i Burrelit, apo... Ja, këtu dëshëm apo... Këtu e ka, gjitha jo imja ishte këtu. Le të bëjmë të gjitha burgjet, ne po përpishe i privitesh, që të gjitha burgjet të këtë, të gjitha burgjet të këtë, të gjitha nuk i bëjmë. Në vënd e kujtese, në vënd e kujtese duhet të këtë. Po se këtë në personale. Po se këtë në personale, po... Bëni atë të parë, debati nuk është. Zoti Gjufi nuk e kanë ndjekur punën tonë në gjithë të vite. Do rikëthemi klasë në falenës, që kam vuajt. Për sa u hoci ide. Kam kontakte me njerëzit që kam vuajt. Po më duket se nuk jeni zotërisë. Juve ne punojmë me antagonistë. Ti punon ti habuk, e kuptoj. Çështja ajo nuk është duhet bërë memoriali, sepse këtë e keni thënë edhe... Një pëjtire për këtë është për të sjaruar. Ishte burgu me kejtë, cishtë e cila është e përteta ati. Për të bërë apo jo memoriali, nuk është këtë debati. Eni, shkurtimisht, dhe kërëve shumë ndjes, zotitarë. Do e lëm kohën, më falë. Pa tjetër, unë ponje. Unë e hoqa. Unë thjesht desha, me që jemi në këtë valë, dhe mund t'i këthejemi më vonë. Ideja për t'i parë, edhe burgun e Burrelit, edhe burgun e Spaçit, kush ka thënë jo? Unë gjira duke folur për këto. Kam qenë dhe jam përlesh me njerëzit që po vidhin tullat e po bëjë ashtu. Edhe për Burrelin, i cili fatkeqësisht është burg. Unë për Spaçin e kam shumë për zemër, se unë për herë të parë në moshën 6 vjeqë e kam qenë me Tim Gjysh dhe kam njoftë, dhe më thonë, figurën e Tim Eti në atë. Por, nuk në ndështë se ka një diferencë dhe diskutojmë pa pasion. Midis Burrelit dhe Spaçit, Tepelena ka një specifikë. Aty ishin gra, fmi dhe pleq të internuar pa një akt gjyqi, kurse në Burrelit ishin, pra Burrelit dhe Spaçi janë burgje burrash dhe burrash mi burra, burrat vërtet. Ndërsa Tepelena është një kamp për qëndrimi, kamp mortor vdekje, fmijësh, pleq, grash, urije të programuar, dhe atje ishin, frazemi me fundit, ishin elementet nacionalist anti-Jugoslav të internuar nga regjimi pro-Jugoslav. Do i përgjigjen për këtë zotri se është ere tret, nuk do e ta kapja këtë tem, por do mere me këta. Që në 25? Tare. Në më pyet, dhe të përgjigjen. Unë do të pyes me njëherë, po unë do të kërkoj edhe një favore, do e ti fundit për këtë emision. Publicitet, do fillosh ti, do flasësht sa të duash. Publicitet. Shefqet Dobra ishte 11 vjeç kur bashk me familje në internua në kampin e internimit në Turan të Tepelenës, në vitin 1928 deri në 1954. 60 vite më pas, a i është rikthyer atje për të parë vendin ku ishin varrosur bashkëmoshatarët e ti, bashkëvuajtës në kampin e internimit. E mban të mend mirë vendin ku ishin varrosur fëmijët e ati kampi, që vdisnin nga tifo apo dizanteria, apo edhe nga shpërthimi i minave. Asnjë shenjë varrezave të kampit nuk ishte mbetur. Shefqeti i lëshoi një sy godinave të rënuara të kampit dhe u kthye në rrugën e tij, bashkë me kujtimet e hidhura të fëmirisë së kaluar në kampet e internimit.
Shefqe Dobra ishte vetëm një prej mirat të internuarve në kampin famkeq të Tiranës dhe Tepelenës. Ai ka publikuar këto ditë rrëfimet e tij për këto kampe. Nga viti 1945 deri në vitin 1949, familjarë të armiqve të regjimit që nga foshnja disa muajshë e deri tek të moshuarit u dëbuan nga shtëpitë e tyre nëpër kampe pune ose kampe internimi në kala të rrethuara me mure guri si Berati, Kalaja e Porto Palermos ose fushime gjatë rrugëve e urave që ndërtoheshin. Në Maliq, Kuçov, Thumanë të tjerë, ku të aftët për punë punonin nga mëngjesi deri në darkë. Në qershor të vitit 1949, të dëbuarit, kryesisht gra me fëmijë dhe të moshuarit, u transferuan prej këtyre kampeve drejt një kampi provizor në Tiranë, 5 kilometra larg Tepelenës. Kampi i Tiranit përbohej nga dy stalla kuajsh me sipërfaqe 500 metër katror, ku flinin natën 3200 të dëbuar, ndërsa ditën qëndronin para oborrit të stallave. Kushtet higjienike mungonin plotësisht. Pas një banjë, vetëm me një porrua që sillte pak ujë, ndërsa për ushqim vetëm 500 gram buke papjekur, pas një lloj gjelle. Derisa të vdes nuk do të harrohen ato pamje kur ne s'kishim si të ushqeshim apo kuronin motrën tonë të vogël, e cila vdiq më shumë nga uria sesa nga sëmundja. Kushtet higjienike ishin të tmerrshme. Na jepnin mundësi vetëm një herë në javë të lanim rrobat në porrua, thjesht me ujë mali. Pasapun, tregon Asia Habili. Si pasoj e kushteve të rënda higjienike dhe urisë të papërballueshme në kamp u shfaqin sëmundjet e tifos dhe dizanteris, duke shkaktuar vdekjen e qindra foshnjëve. Fëmijëve dhe të moshuarve më të dobët që nuk rezistuan dot brenda 4 muajve, qershor shtator 1949. Në vjesht, të internuarit u transferuan nga kampi i Tiranit në kampin e Tepelenës, i cili përbohej nga 4 kazerma për të dënuarit. Një kazerm si guzhinë dhe lavanteri, një kazerm si morg dhe një kazerm e shkatruar. Atje nuk ekzistonte asnjë fare drejte dhe nuk kishte as mjeke as ilaçe. Po të sëmurë njeriu nuk shërohej më. E priste vdekja. I ftohti dhe era ishin të tmerrshme. U shuan njerëzit. Kishte një postoblok policie dhe kampi ishte rrethuar me tela me gjemba. Ne ishim të akomoduar në kazerma me shtretër dorase me dukate. Puna ishte për personat 14 vjeç e lart, edhe pleqt ishin të përfshirë në punë. Në kamp kishte edhe një si tip infermierie, por kot, se nuk kishte ilaçe. Edhe aty vdiqen shumë njerëz, kryesisht pleqë dhe fëmijë, tregon Nazmi Selimia. Përveç punës së rëndë dhe ushqimi ishte problem i madh. Ushqimi ishte shumë i keq. Gjella zihej nëpër kazan që më parë kishin qenë kazan benzine për ushtrinë italiane. I kishin prerë dhe përshtatur si kazan për gatim. Edhe pse qenë përdorur për një kohë të gjatë për gatim, nxirrnin vetvetiu vazhdimisht një gjë sterr të zezë. Një tip lëngu të errët. Pilafi dilte krejt i zi. Çfarë të haje në të? Ato ushqim e hante vetëm uria dhe shpeshherë gjenim krimba në të, tregon Vasil Kokali, një tjetër i mbijetuar nga ky kamp. Aurontare, sipas teje e vërteta e kampit të Tepelenës, si besoni këto dëshmi? Patjetër që i besoj. Nuk mendoj se do të kishte në një interes nga dikush që të exagjeronte don eksperiencën e tij në kampe pune. Megjithëse gjysma e misionit tashmë ka kaluar. Kemi edhe gjysmën tjetër, më shumë se gjysma. Do doja që të kishim një lloj të ndosim disa kufi në kuptimin e asaj që do diskutojmë, sepse nuk mendoj që sot, paktën edhe në këtë tavolinë, të ketë njerëz të cilët vënë dyshim vuajtjet, problematikën e madhe, vdekjet e tjerë të kampeve të punës që ka pasur Shqipëria në regjimin komunist. Shqipëria ka pasur një numër kampesh të dokumentuara si nga agjensitë uaja në atë kohë, si dhe nga vetë regjimi. Kampe të cilët kanë qenë ku më shumë, ku më pak, kampe e zakonisht të rrezikshme, të vështira e tjerë. Unë kam për shumë njofë një personaj të kampit Maliqit që është ende gjallë në Gjermani, që është avatisur, a ju nga të reguar gjërat të mëshme, do në që mënyrën se si vdisni njerëzit Maliqit tjerë. Personalisht që në një farë mënyre që unë jam futur në këtë debat, ndoshta dhe së mund të futeshe, po ajo që mua më rëziti, më trishtoj një farë mënyre, është debati që bëhet midis intelektualëve, atyre që të cilët kërkojnë dhe shkruajnë për këtë çështje, të cilët në një farë mënyrë nuk orientojnë bisedën në mënyrë të ftohtë, logjike, me dokumentacion etj., pra për të qenë korrekt në atë që thuhet, jo detyrimisht për kampin e Tepelenës, sepse unë personalisht nuk është se kam në një
dokumentacion që mund të asjetë për kampin e të Pelenës, në fakt, yra për një debat pak të njashëm, midis disa njerëzve të cilët kërkojnë, shkruajnë, etj., pra kërkojnë të kontribojnë, por të cilët nuk futen situasht në debat me një dokument të caktuar, pa kontekst historik, pa e analizuar, pa shikuar burimin, pa e krahasuar me burimin e tjera. Dy nga polemistët kryesor i kemi në studio sot. Tani, dhe pikërisht në këtë... Si bëhemi konkret, me kë e keni, me këtë dokument, me këtë person. Pikërisht në këtë debat hyra, për shembull ishte një dokument i botuar para ca ditësh për një klerik katolik i cili ishte shkruar që shkoi këtu vrasi, ky ishte prift etj etj. Dhe unë në fakt shkruaj dhe thashë, shiko. Në qoftë se ai prifti, i cili prift katolik, ka dalë me armë në krah, në gjoks dhe dilte, mund të ishte anti komunist, mund të ishte etj etj. Në momentin që është një klerik me armë dorë, nuk është më klerik. Pyesni çdo klerik, thotë, kleriku nuk mban armë. Në momentin që kleriku vritet me armën në dorë, nuk është më klerik. Apo jo, nuk ka më lidhje me fen. Nga të gjithë krahët, nga krahu këtij, nga krahu majtas, djathas etj. E njëjta gjë në këtë debat, pra, ishte personi që botoi këtë gjë, pastaj mbas debatit që pati, se duket filloi nxori ca dokumenta të tjera duke thënë, shikoj se studiusi Xhufi e ka pas babain Partizan Brigadën e 5. Unë sot kalova nga varreza e dëshmorëve të Brigadës 5. 130 djemë të rinë të reja, të vrarë 21 vjeç, 22 vjeç, 4 eroj popullet etj., të cilët nuk është turp se kanë qenë partizan që kanë luftu me Gjermanin dhe me Italin. Dhe të dalësh në media me të tilla teza që shikoj se ky shkruan kështu se këta kanë qenë partizanë etj., domon i hyn një historie për çarse etj. Në këtë koncept unë e kisha që është një debat pa bukë. Unë për shumë kampin e të Pelenës jam njohur nga kryetari bashkisë të Pelenës që ma prezentojë, më pëlqeu si ide. Shumë mirë, donë që ose duka pasu një kamp të tilë, për cilë nuk është se dihet shumë, nuk është se është folur shumë, nuk ka pse të mos ketë në një nga do kapanonet italiane, të ketë një vënd i cili përkujtojt e gjitha kjo kohë që ka ngaluar njerëzit e internuar, kush ka internuar, kush ka torturuar tjerë fëmi, gra tjerë, është të merë, sepse edhe në traditën shqiptare nuk ka qënë në njerën tradit që të torturonin fëmi edhe gra, biles disa nga këta që u arratisën atë kohë, për shumë dhe Krembe i Vlora që iku, e thot në kujtimet e veta që unë e lash gruan dhe fëmijët se e di ato që shqiptari nuk e prek as gruan as fëmin. Dhe këto që kanë ndodhur sigurisht janë të rënda dhe nuk ka. Po pra ka, po në debatin kampin e të Pelenës se Tërmet Peçi u fut edhe thot nuk e bëjmë, do ta mendoj edhe një herë që do bëjmë memorialin, se nuk janë kaq të thjeshta këto gjëra. Tërmet Peçi nuk ka thënë asnjëherë që nuk do ta bëjmë dhe do ta mendojmë. Do ta rimendoj, do rishikoj, ka deklaruar, do të se ka, po e citoj, të rishikoj vendimin për ngritjen e memorialit në kampin e internimit. Më fal, e di ku është problemi, mendoj unë këtë debati, është ky problem, i cili për arsye disa personazhe apo institucione të tjera, për arsye të caktuara, fonde, se ne këtu jetojmë, dimë gjërat. Ndjeshmëri personale. Të gjitha. Për të gjitha. Po ja, ta mbaroj. Donë, quajnë kampin e të Pelenës, apo dhe kampin e Maliqit, apo dhe kampin tjetër, Auschwitz, tjetër. Tani ne kuptojmë që farë të me thënë Auschwitz. Pra, ka pasin politik të caktuar për të zhdukur një segment të caktuar të shoqërisë, pra, se konteksti është ky që jugorët, toskët që fituan, kanë pasur një kontekst të caktuar për të zhdukur veriorët, ku dinë, mirëditorët e tjerë e tjerë. Kjo është një gjë shumë e rrezikshme. Jo vetëm. Nuk është e vërtetë. Edhe jugorët. Më fal, të lutem. Edhe jugorët. Unë mendoj, unë derisa unë mund ta kem gabim dhe vini studio tjetër të rriqi më them, kam keni ju të drejtë, nëse ka një dokument, më fal, siç ka dalë edhe për gjermanët nuk po gjenin. Je di shumë mirë, e brejt kanë bërë shumë studime për të gjetur një dokument ku thuhet që Gjermania ka vendosur të zhduki kombin Çifut. Nuk gjendeshin dokumenta dhe me hipoteza. Pra, ne nuk mund të themi tani dalin. Ne beson për Tepelenën, nuk flasim konkretisht. Vetëm besoj këtë, vetëm besoj këtë që ka qenë një kamp i tmerrshëm. Ka qenë një kamp i turpshëm që ka pas fëmijë dhe gra, por nuk ka pas politik për të zhdukur një segment të caktuar të kombit shqiptar, pra veriorët apo mirditorët apo ku dëgjojnë kuksianët etj etj dhe këto lloj indicesh që futen, pra këto lloj fryme që i hidhet, i dhe një benzinë zjarrit të panevojshme për çarse, se nuk ke pse sepse
Se ka president, nuk është po, thjesht kjo. Po, nuk ka pse frymë sa ky zjarri. Aq më tepër, më fal. Edhe në dëshminë që tha të fundit fare, ai zotria që fliste, i ka referoi një kampi tjetër, kampi Turanit. Pra erë një tjetër kampi. E një ka pjesë. Jo, nuk është. Jo, jo, nuk është. Jo, jo. Turani ka patur dhe në Tepelen tani. Më fal, një sekond. Pra, njëra se i kanë bërë të dy, edhe Tepelen dhe Turan. Është i njëjti kontinent. Unë po them këtë. Pra, ka mundësi që gjërat kur shkruhen, të shkruhen me dokumenta, me dëshmi të gjalla, se ka njerëz gjallë akoma, me referim dokumentash. Për shembull, doli një dokument i cili, bëj një pyetje. Cili nga këta studiosit që kanë referuar dokument, kanë qenë në bibliotekën e CIA-s dhe kanë marrë? Më thoni më njëri. Kush? A të bëj një kundërpyetje unë atëherë se tani s'po. Jo, mund të bëni kolegut nga ju. Ja, e bëj një pyetje dhe unë po ju bëj. Tashmë në epokën e Google-it edhe fëmijët 9 vjeçar të shkarkon. Asnjë të lutem. Asnjë studios serioz. Se e pyta unë zotrin që e botoj për e të pare, thash, ku e ke gjithë dokument? A ke qenë e në arkivat amerikane? A flet në gjuhë qytetërore? Jo, tha ka marrë në Google. Tani, të lutem, nuk mund të bësh histori në Google. Të lutem, hypet avionit, shkohet, futet në arkiv, ulesh atje, një muaj, dy muaj, ku të gjithë në zirë. Në arkivin e shtetit, apo të ministrisë punëve të brendshme? Pa tjetër kam qenë. Patjetër që kam qenë. Patjetër, kam qenë në arkivin amerikan. Të lutem, më fal. Ka koleg që s'kan qenë kurrë. Më dëgjoj çikmo. Kam un rastësisht erdha shumë vonë se isha në një tjetër vend, po do kisha vendosur të merja deri këtu këto dokumentat që se kam qenë i kam marr. Dhe aty është një dosje si puna e kësaj ku thot grushti i shtetit në Shqipëri. Dhe ishte e shkruar. Kush do vritej? Filani. E përgatitur nacia. Filani, me emra. Do vritet filani. Filani. Pra të gjitha jo, dalin nga tema. Pra, duhet të shikoni kontekstin kohor të internosh familje edhe një përpërsis nuk është burrore. Por, duhet thënë që shumë nga ta burra të cilët diskutohet, hynin me bandat nga Jugoslavia të... Kështë term komunist me bandat. Të lutëm. Në rupak tani se duke të se po kalojnë... Të meni vesh në terma. Duke të se po gjithemi... Bandat e dorë në historinë. Duke të se po gjithemi nga tega në dek. Nuk kam do një predispozit për bërë... Qarë grupe? Sepse në qofë se ti, sot për shumë, se shko, kemi precedente për shumë në Siri dhe në Kurdistan. Zotitari, ju e nisët me shumë qëtësi duke thënë që dokumentat edhe unë respektoj për të... Jo, e nisët me qëtësi duke thënë, duke rënd akort edhe me atë që tash në fillim unë, që dokumentat është duhet jemi të kujdesur që të mos i nxjerrim jashtë kontekstit, duke qenë që janë çështje shumë delikate dhe duke qenë që për 27 vjet nuk janë zbardhur ato që kanë ndodhur atyre. Ajo që unë kam një problem me atë që ju vazhduat që të thoni, pas asaj është që ju bëni diversion duke ngritur një problematik që nuk ekziston, duke dashur të krijoni një problem që është falso, pra vendosni këtu gek dhe tosk, sikur ky shenjë ka një problem i jugut dhe i verit. Unë mora si nën kontekst, të lutem, ky nën kontekst i gabuar, sepse po lexova që kanë shkruar. Ky është një kontekst të cilin ju e sillni, nuk e di sepse ju e dini cilat janë arsyet pse e sillni këtu. Në mënyrë gjë. Në mënyrë që të delegjitimoni këtë debat, dhe në kulturën tonë ka fut politikan, është shumë e njohur që ata që kanë qenë të... Ata që kanë që nga jugu janë çuar në veri, ata që kanë që nga veriu kanë ardhur në jug. Pra kjo s'ka fare rëndësi. Gjithë, pra ju lutem mos e ndani këtë problem në veri dhe në jug. Jo, nuk e ndani. Shqiptarët kanë qenë të përgjegjshëm. Tani ajo pyetje që kam unë për ju, duke qenë që se ke gjysmor. Tani problemi është ky. Shikoj, shikoj. Të të kthehen çik përgjigjet që këtë. Jo, nuk ishte pyetje kjo. Pyetja ishte përgjigje. Jo, pyetja ime është kjo. Nëse një shtet, kontekstin, ju s'po sillni kontekstin. Ju keni ardhur këtu. Keni ardhur këtu shumë i kënaqur që ekziston kanë vetëm disa dokumenta të CIA-s, të cilat duhet të vemi në Amerikë, duhet vemi ne në Amerikë të gjejmë. Dhe pyetja ime është kjo. Nëse në këtë unë nuk jam fare out, do të thotë se një çështje shumë e mirë se sa. Po mund ta njohësh shumë mirë, nuk e vëdi diskutim. Nëse në një shtet si ky shqiptar, të gjitha dosjet e Tepelenës, le ta marrim sikur. Të gjitha dosjet që kanë ekzistuar për Tepelenën. Për të gjitha ata që kanë qenë aty të internuar. Në Tiranë, në Tepelenë nuk ka rëndësi se ku kanë qenë. Nëse të gjitha këto dosje janë zhdukur. Por dëshmitarët rrojnë. Ju si do ta zgjidhni këtë problem? Si do ta zgjidhim këtë problem? Atëherë, më fal, po ja ta them unë. Nëse shteti ka zhduk dosjet, por ata që i kanë përjetuar ato janë ende gjallë një pjesë e tyre. Ju lutem, si do ta zgjidhni këtë problem? Patjetër, patjetër. Dokumenta, patjetër, më fal. Zotnia na thon dokumenta.
brenda, po jo, citoj dokumenta. Edhe unë thash një dy dokumenta, ai sa kam dorë. Po më po, gjithë publiku është duke vënë. Nëse një shtetësi ai shqiptar gjatë regjimit komunist, që nuk ishte as budallas, aty vinte krimet e veta aty. Të paktën kishte, domethënë që nga fundi viteve 80-90-shin kishte kokë shkatron. Mund të përgjigjesh. Nëse i kanë zhduk dokumentat, por këta janë akoma gjallë dhe po na dëgjojnë. Mos ata fitë tyre. Atëherë mund të përgjigjem me Leo. Atëherë, edhe një herë po ta them, po ta ripërsëris edhe një herë tjetër. Ajo që ka ndodhur në Tepelen, në Maliq, në Saram, në Kruj, etj. Për popullin shqiptar është e turpshme. Si do ta shkruajmë historinë? Këta që jetojnë do t'u marrim dëshmit apo do presim ne tani që t'na japi CIA, FBI-ja, KGB-ja? Këta që jetojnë këtu, akoma që jetojnë, fëmijët e tyre, a vlen ata? Kush thotë nuk vlen? Kjo histori e rrëfyer që në historiografinë sot është një soi me dokumentat e dorës së parë. Me djoba djoba. A vlen këto apo jo? Apo do hidhemi deg më deg për të kërkuar dokumenta ndaj këtij? Nuk të las flasësh. Tani më djoj pak. Po kthej përgjigje zotri. Po më lepër kthej përgjigje. Po më lepër të kthej përgjigje. Fole, më lepër kthej përgjigje. Tani, të lutem. Marrja e dëshmive si në rastin që thoni ju për punën e internimeve, si në rastin e arkeologjisë, si në rastin e historiografisë të tjetër, është një koncept modern ku merret dhe pjesa dokumentare dhe pjesa orale apo jo. Është një koncept normal. Dhe këtë e bën ato institucionet të cilat të janë të specializuar. Për shumë zoti Tufa që merret me punë, absolutisht. Për shembull, unë do të kërkoja dhe kam kërkuar dhe kam shkruar që ty merret dëshmia e atyre që kanë qenë spaç për shembull. Ke Max Velon, ke ku dëgjon Fatos Lubonjën, ke këta, të gjithë duhen marr, duhen regjistruar në një arkiv, në një memorie kombëtare. Pse? Sepse po lindin fëmijët, janë gjithan mbas 90-s, nuk e kanë më idenë fare çfarë është komunizmi. Se din fare çfarë. Fitare, kjo është shumë e vërtetë dhe ne jemi duke bërë. Më lëmë të flas tani. Po pra, po kjo që po bëhet, mbledhja e dëshmive aq sa ne kemi mundësi. Shumë bukur, pra, shumë bukur. Do të thënë, çfarë lloj ndihme, çfarë do për të shkruar historinë e Tepelenës, këtu jemi tani te Tepelena. Me çfarë? Çfarë ndihme do ti na ne për Tepelenën? Jo, unë e bëra pyetjen. Unë e bëra pyetjen. Çfarë ndihme do? Unë më pëlqen që ju identifikoheni me shtetin që të vimte ju. Ju më sa me shtetin fare të as. Ka lidhje me shtetin. Ne jemi në shoqëri tema. Po, më fal se çenge komplet. Lutem tash, lutem. Jemi duke folur një gjë. Çfarë ndihme do? Unë s'kam lidhje me shtetin këtë temë fare. Po, të njëjtën gjë që jemi duke bërë të gjithë, ne po i mbledhim këto dëshmi. Me shumë vështirësi po jemi duke mbledhur. Atë, mund të të informoj për mund të informoj për shumë për ndihmën. Nuk i duhet debatit, sepse po kemi gjëra të cilat ndoshta debatit nuk i duhet. Ju vetë nuk mund të dëgjoj. Çfarë ndihmë do jepni personale? Ju ta them unë ti. Po ndihmë personale. Po me kënaqësi më të madhe. Tani ndihmat personale. E di se problemi që orientimi i këtij debati është i gabuar dhe unë shikoj edhe zonjën përballë. E ka orientim të gabuar. Shqetësimi që kam është mendimi juaj. Po po, dakord, mendimi juaj. Shqetësimi që kam unë është ky që njerëzit të flasin dhe të shkruajnë dhe të marrin ato dëshmitë në mënyrën sa më korrekte të jetë të mundshme, që nëse thon për shembull 300 vet, më fal. Ato leximë ty të rezulton që kanë vdekur fëmijë, sa janë ata? Zoti Gjumi thotë 300 është eksagjeruar, i kanë eksagjeruar këto. Prit, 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 nisë. Po, ato komplet ndryshme. Prit, prit, ja. Jo, jo, dëgjoj, se nuk është se është palë me ta më ta. Po dëgjoj, kur ka dalë ky si është vërtet as pastaj. Dhe un kam thënë kështu. Mund kanë qenë 500. Mund kanë qenë të 500, nuk janë 300. Po, a ka një dokument me emra që ti t'jesh korrekt para historisë? Po, pra, dhe pyetja ime ishte kur emrat nuk ekzistojnë, si doja bëjmë? Përse po i mbledhim dëshmitë? Po, dakord, po, shumë bukur. Po, i mbledhim pra dëshmitë? Po, shumë bukur. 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 Po, dëshmitë jemi duke i mbledhur. Vetëm se nuk po quhet. Të lutem. Vetëm se nuk po quhet, sepse po thuhet që s'ka dokumente. Ti ke mbledhur dëshmitë. Po, mua s'ka kusht të më sulmoj më zotëri fare për këtë punë. Atë unë po them. Ne po e bëjmë këtë gjë. Problemi është ai quani 300 apo 500? Ai quani, unë nuk e them fare as 300 as 500. Atëre, po pranoj. Se mund të qenë shumë më tepër se sa kaq dhe s'ka fare rëndësi kjo. Po rëndësishme është tani, nëse ju vini këtu dhe merrni vetëm a ekziston dokumenti apo jo. Tani këtu janë shindra dëshmi të cilat thonë se kuaj se të njëjtën gjë. Po, shumë bukur. Po, më po. Atëre, gjithçka që ne ka quajtur këtë lloj debati, ne tani përfshijemi edhe të vërtetës se ka quajtur. Çfarë problemi ka këtu? Po s'ka. Tufa. Ju po thoni që është problem, unë nuk them se ka problem. Po na gjithë, më fal. Shikoj, të lutem, se zonja është pedagoge dhe çka problem shumë me studentët e sotëm. Të lutem. Pes fjalë për të zhbllokuar. Të lutem, më që më kërkuat, më që më morët tokën. Shikoj atë kohën. Dëgjoj.
Kur më ka thënë Zoti Peçi për këtë, unë kam qenë shumë dakord që po më të bëhet. Edhe zonja Sula kur më ka shpjeguar, kam thënë po, shumë bukur. Pse jo? Zoti Peçi pra. Nuk ka ndruar. Nuk ka ndruar. Zoti Xhufi, dëgjova Zotin Xhufi, tha, ne mendoj ta rezam ta rishojmë këtë çështje. Nuk ka ndruar fare Zoti Peçi, fare. Tani ai ka dhënë intervistë Panorama, ti thua nuk e ka ndruar. Zoti Peçi se me të isha që parë dhe po diskuton. Dhe ka qenë thënë, ka thënë këtë, që nuk mund të shfrytëzohet për përçarje duke futur. Ja kam dhënë tu, pastaj konflikte me njëri tjetrin. Skenarin e keni bërë ju. Është e qartë, ju e keni bërë. Domethënë ju jeni një thandë. Po, ne jemi një filmi gjithë është bërë, duket që është bërë nga zotrinë që merren me atë punë, se janë bërë. Jo skenarin. Po mirë, pa kont paktën thoni faleminderit që ne kemi bërë këtë punë, se duhet ta bëni ti, se ju jeni historian. Po, prit se ka korrektime. Kemi ca vërejtje. Po, jo po po e thoni për ekipin e lartë, se po e monopolizon. Ju duhet këtë gjë. Tani këtë e lutem stafin sepse ka shumë hyn edhe në fjalën edhe në minutazhin tuaj. Të shtjellojmë pak. Po ta kisha bërë. Po, zotri, kjo hyn në minutazhin ton, po hyn në minutazhin e publicitetëve. Publicitet sa të qetësohet situata deri kthehemi. Publicitet. Tonet janë të nxehta edhe gjatë hapësirës publicitare. Më keni kërkuar fjalën Tufa dhe Xhufi. Doni të qeroni diçka? Jo, unë kam pyetje si unë kërkoj. Okej. Jo, për fjalë ja shërave. Ah, okej, në rregull. Se ja kisha dhënë zoti Tufa atë. Do mundom të jem konciz. Më bëri përshtypje ajo që më parë zoti Tare bëri një analogji me Auschwitzin apo në një kamp tjetër që në fund një dokument i tillë zyrtar që të tregonte shifrat e hebrejve të humbur, të pra të vdekur nuk ekzistonte dhe është shumë interesante ti marrim edhe një herë metodologjitë se si u krijua ajo shifër afërsisht 6 milion. Ai mund të jetë dhe 5, ai mund të jetë dhe shumë. Problemi është nuk është çështje shifrash, se është punë cilësi e kemi bërë një herë. Nuk po ju kundërshtoj. Gjermani nuk ka dalë ende një dokument zyrtar ku thotë zyrtarisht që Gjermania do djegi themi të kapit e pelenës ju të se do të një diskutim që është diskutim pasaj teknik, parimor, nuk më interesan. Nuk më interesan si ju. Ne, në Shqipëri, themi këtë tema jonë. Po, për një fjalë, një fjali ishte. Ne, në mënyrë analogjike, si që kanë përftuar në përmjet rëfimeve, në përmjet organizimit të mbledhjes viktimave që ka vazhduar deri në ditët tonë në Hanemban Globi, ne s'qenkemi në gjendje të mbledhim dhe të përpilojmë një, se sa prafërsisht ka pasur të vdekur fëmijë, gra, për çdo lloj. Qofse ka dëshirë, po unë them s'ka pas dëshirë do 30 vjet. Nuk ka pas dëshirë, apo. Ne si institut sistematikisht po i mbledhim. Dakor, po nuk ka pas një dëshirë të madhe. 3200. Një shifër që nuk po shkon më lart. Dokumenti i CIA-s që i referoi Beogradit, dhe pse i referoi Beogradit këtë leta zgjidhin historianët. Unë të thjesht jam referuar. Ta themun, do ta themun, ta themun se. Aty kishe 3600, do ta një po e mbyll. Kjo është studimi dokumentacionit dhe kryzimi dhe marrë e burimit të e të një Jugoslavë. Dokumentet e kishte i pavërtetuar, si në atë që caktoj kolegu, si në atë që citoja unë. Kjo është e gjithë. Tani, do më lejoni të mbrojnë qikë nderin e lënduar? Të Katerina Blumit? Shiko, unë kam një mosh, një qikë dhe të madhe, përse nuk të regoj, jam i bindur dhe ti që më njeth më shumë, nuk më di moshën. E di se këni deklaruar të shkrimë, Dani. Dokumentit cias kishtë të të mosh me ju. Pas ke lexuar e pas ke nënvizuar, mje. Kam pas shumë, edhe kam heqën shumë, nuk kam pas jetë të letë, si më thonë në për blogje, ka qenë, kyje ka qenë aji. Dhe jetën e kampit të Pelenës, unë nuk kam qenë ai kamp izolimi, kamp internimi, por kam bërë një 15 aksione rinie. Dhe kush më dëgjon, që ka qenë një nufër në muan vitin 67, e di mirë se si kemi fjetur, qa kushtesh, kam qenë 2 muaj në një nufër, kam qenë në të zibrak, në gjitha e kururat, në po nga 3-4 herë, e kururat, kam qenë në visokë, kushte shumë të vështirë, ka panone këshu, jo me shtretër, po këshu njësh, dhe me thas të mbushur me kasht, me
më fal me çimka, me kushtet vështira, edhe dizanteria në karën, po dhe supën me krimba e kemi ngrën. Tu plasë nostalgia, dhe hithim, po që të doja të këtheshim dhe si tema, se është tamam nostalgia. Kamu si nostalgi të... Po, sa ashtu po më duket, të? Në do të adish... Dhe mua më vjen mirë, se kjo të regon ka, që s'keni marë argumenta. Unë kam bërë shkolle, unë kam bërë në vitet 70 në perëndim shkollë, kam bërë një shkollë në Itali, 5 vjet kam bër edhe doktoraturën po në Perëndim. Shumë mirë, më bëj çepi që çu që e njoh që e njoh, mos më lej nostalgjitë. Ne të tjerë të ishin në përbundje, ju shkolloheshit, ju shkolloheshit me lekët e prindërve të mirë. Dhe ju është veterani, veterani më në moshë që ka shkuar i pari te zëri i rinis nga veteranët për proceset demokratike. Ju që i keni po sot sinin vetëm për të festuar veteranët edhe as nostalgjinë e sistemit, po ju mbledhur. Atë do më lësh të flas zonja profesore se të dia gazetare, kështu kisha një kështu, po qenë ke profesoresh. Atëherë, respekto statusin që ke. Edhe unë, dhe ju mos i lëndoni të tjerët që po na dëgjojnë duke u kthyer te nostalgjia e sistemit. Se çfarë lëndoj unë, unë po tregoj që kam punuar. Flisni si historian zotëri, kam punuar si historian, po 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 si historian dhe po ftoj për të na treguar mrekullitë e diktaturës. Se më akuzove ti, më juve më akuzuat që më thatë që nuk e njeh ju të thash. Se un jam fëmijë diktaturës, po s'kam akuzuar. Më the që nuk e njeh jetën dhe i fyen dhe tani më the i fyen. Unë e njoh jetën e tyre, unë s'kam pas jetën e tyre, por në blok nuk jam rritur. Dakord? E njoh jetën me të gjitha, me të mirat, me të keqja, kam jetuar konvikte e para kjo. E dyta, çështja e punës që bëni juve, që unë e respektoj, megjithatë mbledhja e dëshmive duhet parë në sit. Çdo njeri thash ka ndjenja të kuptueshme, të mirë kuptueshme, ka cituat profesor Repishtin, prandaj po e përmend, se e përmendët juve. Unë profesor Repishtin respektoj shumë, besoj dhe ai e di. Por unë s'jam dakord me profesor Repishtin që në këtë polemik hyri si thua si ai elefanti në atë të qelqurinave. Dhe tregoi një letër që i kish bërë presidentit Francës në vitin 1968. Është vërtet ai letër. Në të cilën thotë që kam parë me sytë e mi se si janë pjekur gratë në thëngji dhe si gratë janë ngulur në për gozhda. Këtë pamje makabër, unë nuk do të doja shumë dhe shpresoj të më dëgjoj profesor Repishti se në këtë, unë nuk e di si e ka pas hallin, nuk e di, a donte të merrte titullin e Chevalier d'Honneur, nuk e di, po kam dëgjuar shumë shqiptar dhe më dhëmb që për të gjetur një mundësi, një lejë qëndrimi, një punësime të tjera, çfarë s'thonë për vëndin e tyre. Horore të tila, të lutem dhe u dëshpërova them, po e theme si që besoni, mos e besoni. Po saktësisht, çfarë thuhe? Saktësisht. Kam parë me sytë e mi, mërë zotëni, gratë ngulura në gozhdë. Kam parë gratë pjekura në thëngji, në thëngji. Po ti nuk e ke lexuar. Unë kam lexuar, po pra unë e kam. Kështu e dëgjoj. Është libri i votuar nga Lufri, unë kam shtëpi po. Mua më vjen keq që ju aludoni për atë që thot zoti Repishti. Doli gazetë, më nuk e di ose kam lexuar. Dhe merrni këtë argument tani për të thënë një libër të vojtë e tij e kam lexuar. Ai është një doktorat dhe për cilën dhe letra. Po flas për një letër tani, të lutem. Në këtë libër është e përfshirë. Okej. Unë po them, ja pozicioni im, deri ku arri unë, unë këtë nuk e besoj. Dhe më thoni çfarë doni, që gratë i piqni në thëngji, qoftë edhe i regjim si ka qenë, edhe i ngulni në gozhda, unë këtë nuk e besoj. Të më falni, do me thëmë, deri këtu nuk shkoj. Shkoni pyesin të tjerë. Nga ju kërkoj respekt dhe qanë zërë. Unë ju respektoj jashtë masës. Por për para se t'ju respektoj ju, respektoj zotin Repishti, për gjitha të që ka bërë, dhe më vjen shumë keqë që ju a le doni këtu që njerëzit i shpikin këto gjëra, i kanë shpik këto gjëra në vitin 68. Foli që aty ka pas fëmijë. Ka pas fëmijë se fëmijët shoqëronin familjet. Gratë, ku do i linin? Me gratë ishte. Nuk ishte kjo një, si thua, po ta linin, mos shkonin me nënat e tyre dhe me prindrit në atë kamp, do thuaj akoma më rënd, jam i bindur. E para, e dyta, ato varet që thoni ju, se unë e njoftë e Pelena, në fush, që kanë qenë në fush,
Po në fush kanë qenë gjithë varet e TPLN-s, zotë Tufa. Nuk e di, janë as janë. Janë atë zonë të Tani, unë nuk e di se në cëvët zonë, po në fush, ajo një fush është, një fush e vogë. Si që thonë, një herë është futur rrëpë spikë. Edhe jenë mirë, mund të sqarohet këj problem, unë po bëjë, mund të sqarohet, unë po themë këtë. Unë po themë. Për kuriositet, ta di sa që në rrëpë. Dhe ajo që duhet të sqaroj, këtu nuk po flasun, i cili si jam askushi në këtë rast, këtë drejtë, këtu po, ma thuaj të rëqë si askushi, por unë kam folur me ato 3-4 dokumenta që më ranë në dorë, një është ajo letra e ministrit, edhe ajo duhet, edhe ato duhet ta merrni ju, jo të gjitha, do më thënë, mos bëni atë punë që bën zoti Kastriot Dervishi, që seleksionon, i bën edhe... Seleksionimi i dokumentacionit është ajo që... Më falë, e ka bërë përshesh edhe atë arkiv, se është një arkiv i Ministrisë së Brendshme, ku është historia e shtetit shqiptar. Përshesh të bën tani arkivën? Për... E ka bërë, e ka gjetur dhe e ka lënë përshesh. Ato jam dhe akord me, e ka lënë përshesh. E ka digitalizuar 85%. Nuk punoj atë. E ka digitalizuar. Pra, unë flas me ato që kam thënë, se ne, ku na pëlqen, Amerika dalim, Amerike besojmë gjdo gja. Gjdo gja e marit edhe fillojnë deputet, më falë. Fillojnë deputet e deputetet tanë, një minut me s'ka marruar. Pritë se më morën dhe ko. Një minut. Dakor, po pra, po si po paprenë qikë në mënyrë brutale dhe ti... Të vazhdojmë debatin, mos e monopolizojmë, s'ka asi që brutale, këtu tema mund tjetë t'il e vështirë, po... Unë do e mbyllë gojen dhe po thosha... Asë njërit mos e mbyllë gojen, ju ka aftuar flisë në gjithë... Kur kemi nevojë, themi Amerika, Amerika, e kuptor çdo gjë, filloj me Amerikën, grëm flamurin në përzyra... Po ne jemi këtu studiosë, kemi politikanë zotri. Nuk gje flamurin shqiptar në përzyra, gje flamurin Amerikanë dhe i këtë. Kur Amerika fletë edhe ndryshe, si s'na pëlqenë, neve themi, jo mërë se s'din gjë, po s'kan ditur gjë ata se s'kan qenë atë njëri shkruan dhe madhe që do e ketë bërë raportin ja ka quar Ministri e Brëndshme Shtetet Bashkuara. Nuk e di që s'kishim mardhënje fare me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atër i lutëm. Dhe qojnë pastaj, më falë, qojnë dhe njërzit, edhe këtë duhet atë gjojnë të gjithë, qojnë dhe të demonstrojnë para ambasetës amerikane si që e në rastin e armëve kimike. Për herë të parë, dhe këtë përja u them, Asen dhe Rogja nuk ka quar në 25-ën, 26-ën njërës të manifestojnë para ambasadës amerikane, para misionit angles, u quar në vitin 2013. Dhe kjo është një rekord jashtëzakonisht pozitiv në thonjza që ne si popull e marim në kurisë. Keni thënë, cinizëm ekstrem për të cilin vëndet më ish komunistët e Europës sot të përqedojnë për burg, për këtu jemi në Shqiprinë e rilindur komuniste. O, jam kreti sakta. Qëfar keni dashur toni me këtë? Sepse më është dashur edhe një herë të arisjelë në vëmendje më përpara, kur në një deklerat Zoti Servet Plumbi hodhi poshtë në mënyrë shbile disa herë më arrogante, dhe më thënë pikrisht, krimet e komunizmit dhe se ky diskurs me kohë ka marrë fund. Dhe unë sola në mënyrë homogene, bile edhe me linkun e sajtit original që të lexoj në anglisht, se si janë legislacionet e Polonis, Hungaris, Qekis, Rumanis dhe kuptatër Gjermanis. Tani, unë dojë të shtojë diçka që me mbeti peng pa e thënë për të pelenë një specifik, që s'ka të bëjmë këto diskutimet e këtushme. Ajo ka të bëjmë pasojë në rëndë. Nga përvoja që vinë dhe kërkojnë dokumente, vërtetime për shkolla, fëmijët e fëmijëve që kanë qenë në të pelenë. Si regullë, po ta shihni, regjistroheshin vetëm krye familjarët. Dhe këtë e themë, kajtë e sigurët dhe jam gjendje të dëshmoj, regjistroheshin vetën familjarët. Për shembull, një familje mund të kishte 8 fëmijë, po mund të kishte edhe 4, të më thënë. Regjistroheshin prindrit, shpesh herë një nga prindrit, por ka dhe 2 prindrë, dhe nuk regjistroheshin fëmijët që e kanë vujtur atë kohë, periudhë në TPLN. Por edhe në vendet e tjera të internimit, ka qenë praktikë, dhe tani kur vinë fëmijët e fëmijëve, si regullë, ato përfitojnë nga linja direkt atë birë, atë bi.
Këta tani babai apo e ëma që kanë qenë vërtet në kampe internimi, nuk e kanë pas të emrin të regjistruar. E kanë pas prindrit e tyre dhe rrjedhimisht biri apo bie e saj nuk përfitojnë as për ulje në shkollat, as për këto. Ky u hap si fenomen dhe pastaj u zbuluaj i tëri. Kjo në nxjerr edhe një herë të rishikimi i shifrave që sa të internuar ka, domethënë, dhe këtu na del sa prindër të tyre ka, po fëmijët që ngelin të paregjistruar, kjo është një problem shumë i madh dhe ne s'mund të flasim asnjë me saktësi pa i parë dhe pa i shoshitur shifrat. Do të bëj një pyetje, keni bërë një krahasim për shembull, domon se do të ketë një standard, dhe kjo është pyetje për kuriozitet. Midis TPL-s dhe Maliqit, për shembull. Ku është diferenca? Çfarë problematikash kanë pasur? Pse për shkakun te Pelena është më keq, më keq se Mali? Për shkakun e mora Maliqin, nuk e di, diçka tjetër. Ka pas një çka pas një tjetër. Në Maliq. Për ka pas don diferenca, don pse ky te Pelena është më keq se ky i Maliqit apo pse ky është më keq se ky? Për shembull, të gjitha burgjet e tjera, të gjitha burgjet e tjera janë njerëz të dënuar apo të deportuar të internuar. Janë burra. Janë po sa për shumë familje kanë pas apo? Po, edhe aty është. Por te Pelena ka atë cilësinë që janë burra të vjetër, pleq. Janë gra dhe janë fëmijë, domethënë. Dhe kjo e bën këtë të veçantë, pra pa mbrojtur, pa ndonjë akt, vetëm thjesht po pra, dhe për simbolikën, don ideja e zgjedhjes. Burra po ishin kur së shpite drejtë e gjithoni ju për Maliqin. Maliqi ka qenë një horror aq sa ka zgjatur. Ju fisi historian që të bëni një diversion edhe si ku ishin në Jugosllavi. Me qendër hyn një sekond. Me qendër hyn të ndërhyn një sekond. Po ju jeni historian. Po mendojmë të të mbaj në frenë. Tufa. Okej. Që të vazhdojmë një çik debatin. Jeni historian dhe nga që edhe pse po silleni gjithkohë sikur nuk jeni historian, un prap po vazhdoj t'ju respektoj duke ju quajtur historian. Mos bëni diversion me kësi gjërash duke thënë që se indirekt ajo që kuptohet nga ajo që thoni ju është që burrat e këtyre familjeve ishin në Jugosllavi, duke bërë diçka dhe në fakt mirë ishte që gratë, pleqtë dhe fëmijët e tyre i çuan në TPL. E thua ti këtë? Jo, e thoni ju, indirekt për publikun. Po ja kshu. E di se pse e thoni indirekt, sepse ju jo nuk shkruaj fare ashtu. Ju e thoni këtë indirekt për publikun. Po kshu ke shkruar këtë zotri, ja këtë thua. Ju e thoni gjëra që unë nuk i them indirekt për publikun, duke mos thën asot e kësaj dite dhe në këtë orë tani që ishte tërësisht e padrejt që ishte tërësisht e padrejt që këto gra dhe fëmi dhe pleq dhe plaka të silleshin aty. Dhe mua më vjen keq për ju zotri, mua më vjen shumë keq për ju zotri që i quani veten historian dhe përpiqeni që ta maskoni kampin e Tepelenës duke bërë diversion, mes burrave dhe grave. Dhe nuk i vjen fat, dhe nuk po nxjerr nga bataku kamera. Nuk po shprehni asnjë ndjenjë humane për ato gra, burra, fëmijë. Po nuk jep gjë të plaka që kanë qenë aty. Unë nuk di asgjë. Unë po lexoj këtu një dokument. Një dokument, ju s'keni pasur asgjë në familje përveç veteranëve, siç e that vetë edhe nostalgjin për sistemin. Këshilli ministeral vendim data 5 tetor 1949 veç të tjerave. Të internuarve, po, ato vinë në momentin siç duhet, siç bëjnë historianët, siç bëjnë ekspertët. Dhe ju si puna juaj me shashka atëre kur ju doni. Duhet të kërkoni, jo ti sjell. Ne ato dokumenta i kërkojmë se janë të publikuara në faqen tonë. E dini ju sa faqe ekziston, observatori kujtesës, kujto.pikal, i klikoni ju këto faqe? Jo, sepse nuk ju interesojnë. Ndërkohë ne punojmë ditë për ditë me këto. Dhe me gjithë të vështirësitë që kemi nga ju pas shpine. Të internuarve përveç bukës të jepet edhe 1 kg supë në ditë. Kjo fjali është thënë në vitin 1949. Deri në atë kohë kishin ngrënë vetëm bukë thatë për kampin e Tepelenës. Vetëm bukë thatë. Është një shkresë e firmosur nga Enver Hoxha që nuk la asnjë vend për ekuivok këtu brenda. Dhe mund ta gjeni te faqja kujto.pikal ose të tjerat. Pra deri atje kishte qenë bukthat, pastaj thuhet edhe 1 kg sup, sepse kishte vdekje pa numërta, sepse po u ikte dhe aty situata që ti tregoj se si bëhet historia. Në fakt dhe çka kërkoj unë? Atë të bëj unë një pyetje ty tani. Jo, nuk do bëni pyetje. Si ishte viti 49? Më thuaj një çik situatën e Shqipërisë. Historinë, nëse do kishi dashur,
do ta kishit shkruar dhe do ta kishit dokumentuar në këto 27 vite në kurrikulum shkollor. Sepse mua më vjen shumë keq në fakt që ne kemi të rinj që po na ndjekin dhe nuk po na kuptojnë as mua, as juve, e thash dhe unë. Jemi dakord. Faji nuk është imi për këtë. Tani viti 49 që citove. Sistemi kam qenë adoleshente. Nuk keni qenë historian me emër. Unë kam jetuar prandaj thash, kam jetuar në perëndim shkolluar. Tani Zoti Xhufi, ju duhet të ishit një ndër ata që jo vetëm do kishit kërkuar falje për pjesën tuaj, je për si kanë del Ponte me ti në mbytë. Po unë e kam këtë si prokuror. Këtë e kam si kompliment në fakt. Pusho se lodhesh, pusho se hum shumë. Dëgjoj. Ju nuk jeni këtu të më thoni mua pusho. Por ju duhet ishit këtu për të thënë. Pusho, jo, pusho qetësohu e kam fjalë. Nuk shumë e shet zotri. Po ju gjithkohës kërkoni si atë erdhë sot që na mbylli gojën. Unë do flas. A citove një dokument? Unë do flas, citova një dokument dhe po ju them. Si që Shqipëria Detyra juaj, çka ka ndodhur 49, më thuaj. Unë nuk jam në orë të mësimit me ju dhe ju sjeni profesorin. Po ti bë. Detyra juaj. Ti je prokurore tani. Detyra juaj në këto 27 vite. Unë raport me ty jam mësuar. Detyra juaj në këto 27 vite ja po i kthem kamerës atëherë me që ju zgjon. Detyra juaj e zotit Xhufi, e gjithë historianëve të tjerë dhe gjithë ekspertëve të tjerë që kanë ndenjur deri këtu. Detyra e tyre në 27 vite duhet ishte të rishkruanin historinë, të bënin një kurrikul shkollore ku historia e diktaturës ishte ashtu siç ka qenë, sepse po rrisim breza pa kujtes. Dhe kemi arritur në këtë ditë sot që të njëjtët njerëz që kanë shkruar historinë atë është me të na tregojnë sot se çfarë duhet të flasim. Ktu kemi arritur. I përgjigjesh pyetjes time në 49. Unë nuk i përgjigjem asnjë pyetje. Unë nuk i përgjigjem asnjë pyetje tuaj zotri, kur ju bëni diversion dhe thoni e meritonin këto gra dhe këta fëmijë sepse baballarët dhe gjyshërt e tyre ishin jashtëtit. E thatë zotri. E thatë indirekt. E thatë indirekt. Ju e thatë. Të lutem. Unë jam shumë i qetë zotri. Unë jam shumë i qetë zotri. Zotri, mos bëni diversion dhe mos mashtroni. Ti s'di historinë e Shqipërisë, do bësh historinë e kampit të Pelenës. Shumë mirë që nuk e di dhe po më mësoni ju. Ju lutem, pse kthemi një debat personal të gjatë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Historinë e Shqipërisë e kam mësuar. Ja, po a them tani, e kam mësuar me njerëz si këta. Kjo është historia e shumë interesante. Edhe kampin e Pelenës, edhe burgun e Bolenit. Ju historinë e Shqipërisë e keni mësuar. Historia e Shqipërisë nuk është vetëm historia e Shqipërisë, nuk është historia që ju kanë treguar juve njerëzit. Ja, dhe po ju lexoj për ato gratë që juve nuk i quani sepse si janë intelektuale. Sepse si janë intelektuale, jo do ta themeni këtë, sepse tani përgjigjo pyetjes. Eni, ky emision nëse ne jemi kolegë. Ky emision nuk bëj për ne. Jo, jemi kolegë në gjithë jetën barabartë. Jemi kolegë që gjithë jemi studiuar. Sa tentoj të bëndë një diversion në Xhufi. Unë nuk kam rregulluar asgjë, jeni të gjithë në këtë studio protagonistë të këtij debati. Ky emision dhe vini me këtë tabel si protagonistë. Ky emision bëhet për të Pelenën dhe më intereson të zbardh sa do pak të vërtetë në pikë çështje. Me shumë qetësi unë do të thosha fjalën e fundit. Ky emision nuk bëhet për ne, bëhet për të Pelenën. Për ata që kanë qenë atë. Dhe unë do kisha dashur që në vendin tim sot, të ja polizojmë se është tim sot, mos kisha qenë unë fare. Të kishit marrë di kënga të Pelenës. Merrni zotin Mirakaj. Po e kemi dëshminë e tij që janë këtu. E kemi dëshminë. Merrni Vojsava Kuçi. Dëshminë e Mirakës. Regjia. Regjia. Dëshminë e Simonit. Dëshminë Florës. Merrni vaje në klasën e 7 edhe pleq apo gra që ishin, dilnin në këto kodre që i shikoni ju me predru për komandën që kishim ne. Ajo më dhimbshmi ka qenë për nana tona, se fëmija kujton se bota kjo është e rrethuar me dela, nuk e ka iden, që mund të arsitoj një fëmi 5 vjeç. E dhimbshme ka qenë për nana, nuk ka më të merë se sa fëmija t'i kërkoj buk nanës, edhe ajo mos të ketë mundësin me i dhanë, jo se ka qenë vete pa aftë, por nga dhuna që e shushtru mbi të, nuk kamë të merë. Unë dëgjoja nga zërëm natën që bërtisëshin fëmi të nanë dhe bukë. Besoj që edhe këto thirjet e fëmijëve ju kanë shkaktu trauma nanave, motrave që ishin më të mëdhej, fëmijët dhe pleqë që vdisin, u varrosën jashtë kampit, jashtë telave. Kanë lëvizë tre herë.
i hoqën këtu dhe i ndërtuan varrezat te ura e Bënçës. Nga ura e Bënçës i quhen Buzlumit. Mirëpo lumi dimrit vërshen edhe i ka marr eshtrat e tyne dhe sot të gjithë ata që kanë tek në kampin e Tepelenës nuk kanë marrë. Çfarë si ke bërë sot? Nuk dua ta përmend. Jemi në transmetim live. Orontare. Tani pak ky debat tu po besoj që po ilustron të paktën nga krau im atë shqetësimin që un kam që historia nuk bëhet bardhëzi. Historia bëhet në kontekstin kohor, bëhet me të gjithë ngjyrat e mundshme, bëhet duke kuptuar të gjithë dëshmitarët që flasin, duke u kuptuar background etj etj. Pra, kjo është themun momenti që nuk mund të bëhet siç bëhen në kohën e Enverit. Në kohën e Enverit në shkollën tonë na thuaj që çdo gjë e zogut ishte e keqe, ishte e poshtër etj etj. Kur kohë e zogut kishte gjëra shumë të mira, që ne na thuaj ishin shumë të këqija. Analogjia kush është? Po e merrosh kështu gjëra shumë mira, se po filloj të dëgjohen të kohë të gjitha. Më fal, të lutem. Dua ta hedhën edhe këtë tezë. Të lutem, domethënë, bëhet në kontekst. Jo, jo, bëhet në kontekstin kohor. Pra, ajo që tha zoti Xhufi, ha, duhet parë të gjitha burimet, duhet parë ato. Nuk në këtë tavolinën që jemi ne këtu, nuk besoj që ka njëri dhe kushdo që na shikon, që do thotë që shiko kampi i Tepelenës ishte kamp i mirë. Nuk ka një, nuk ka logjik që të ketë fëmijë, të ketë gra, të ketë këtu që është kamp i mirë. Po jo që keq, zoti Xhufi. Tani ti jemi në çakt, se është këtu zoti Xhufi. Jo, zoti Xhufi. Po sipas, sipas Cias. Xhufi thotë të cituar një dokument të Cias, si ishte dha që keq. Previzi, nuk e them unë, e thon ata që kanë qenë kamp. Në krasimin e tij, po po shqetësimi më është ky. Tani unë dua të di midis Cias dhe Simon Mirakës. Kë do besoj? Midis Cias dhe dëshmive. Unë do besoj Simon Mirakës. Ka një pikë pyetje, vjet një pikë pyetje, vjet një barazim, ka nevojë për çfarë për ta seruar këtë histori? Dhe kurpa më le të flas. Atëherë, në qoftë se do studiosh dokumentacionin amerikan të 49, 55 sa 56 ku amerikanët ishin me të vërtet të përfshirë në çështje shqiptare, do të shikosh që amerikanët në përgjithësi nuk e kuptonin Shqipërinë. Informacionet që kishin nuk i kishin sakta. Sepse e kuptonin Jugosllavët më mirë. A, Jugosllavët e kuptonin shumë më mirë, absolutisht më mirë. Dhe zotin Previzi unë do ta besoja shumë më mirë se sa një dokument të Cias. Unë që kam parë kontekstin. Do besoj ata që kanë jetuar atje se sa atë dokument. Atëherë, nëse do besonim ata. Po. Po, do thoshim që ishte një kamp i tmerrshëm, se dëshmitë vinë. Më fal, kush ka thënë? Atëherë çfarë nevojë ka citojmë Cian? Cian ka bërë një raport? Atë, më fal. Kjo është shashka, të lutem, kjo është shashka e Cias. Shumë të rëndësishme. Kjo, kjo është nga njerëz. Po të pavësueshëm se nuk ka njerëz sot. Jo, jo, unë po them kontekstin. Dëgjoj, kontekst do të shikosh gjithë dokumentacionin. Po të shikosh dokumentacionin. Amerikanët nuk e kuptonin Shqipërinë, nuk e njihnin dhe zakonisht shkonin e u merrin Jugosllavë. Jo për kampin, jo, dakor. Flas në kontekst. Kishin njerëz brenda në kamp. Patjetër se ishin arratisur, patjetër se ishin arratisur. Po të lexosh për shembull dëshmitë që japin të arratisë nga Konispoli, të dëgjosh ti çfarë thoshin me Konispolin, habitesh, gjëra sigurisht që thotë zoti Xhufi kanë shkuar njëherë për një përfitim, për një gjë. E kanë bërë gjithë shqiptarët pas 90. Kur shkonin në Greqi, kërkonin bëheshin grek me zor. Apo jo, jemi grek njëri, jemi grek tjetër, që të merrni ato leje. Pra ka hiperpolizime. Ka ikur të shpëtojnë lëkurën, dhe jo për përfitim. Pra unë besoj zotin Previzi, besoj të tjerët, besoj ato dëshmit. Më dëgjon Eni, kishin bërë ndonjë mëkat jo politik. Jo të gjithë, jo të gjithë. Jo të gjithë, sigurisht. Por kishte kanë bërë, ata kanë qenë fat. Agron, agron, më fal. Ne nuk jemi këtu në hetuesi dhe s'jemi asnë sigurim. Atëherë ju lutem mos bëni diversion për këto gjëra se jeni historian. Se çfarë mëkate kanë bërë? Mos më bëj prokuror. Po ju nuk jeni, po ju mos jemi këtu në nuk i bëni, po nuk i bëni ju zotri dosjet e njerëzve. Po ju gjatë gjithë kohës edhe në pushim, edhe në pushim përpiqeni të bëni dosjet njerëzve shqyrtyr që nuk kemi në atë kohë. Se ju do na kishit fut në burg as do ishim sot këtu. Ju s'merrni me dosje, s'merrni as me histori fare. Për kohën e komunizmit. Ja ku i keni. Komunizmi përmes dokumenteve arkivore, një tekst i cili do ta kam sjellë edhe juve si dorë. Merreni zotri. Se si mund të bëhet? Se si mund të bëhet? Ta mbaroj te Auroni, të lutem. Mbaroj, kemi kohë akoma. Mbaroj, po nuk mund të
Po çe çe nuk mund të bëj këtu sikur jemi domethënë me siguri. Miri ka dosë, njëri ka bërë mëkate. M'fal, jemi duke fol për një gjë shumë konkrete. Po thuaj gjërat tamam. Thuaj vëri emrin gjërave, se nuk ka asgjë të fshehtë. Ata që po flasin ashtu siç flasin. Se tani nuk jemi këtu ne. Tani se ju e keni në dorë. Ne nuk jemi mbledhur këtu për të heshtur. Jemi mbledhur këtu për të folur. Po më shëndojnë mua. Zoti Gjufi, ju dhëtëm se këto gjëra mua nuk më impresionojnë fare dhe... E ti se si është puna këtu për gjithë të tre dekada gati, këtë punë është bërë, kjo punë është bërë në përsëritje televizive. Unë jam shumë mirënjohëse që ju e keni hapur këtë dhe me dëshmi që keni pasur për para disa javësh, që po merrni njerëz që kanë vuajtur në atë sistem. Ne vim, nuk vim, nuk ka fare rëndësi. Njerëzit që janë burime të gjalla, janë dëshmi të gjalla të asaj kohë. Ju lutem ata merrini. Ata merrini. Ta themi edhe një të vërtetën të kampit. Kush po thot që nuk ka ndodhur kjo gjë? Kush po thot? Kush po thot? Ajo që ne po themi është kjo. Jo, s'ka rëndësi. Nuk do të hedhësh, nuk do të hedhësh, nuk do të marrësh dokumenta jashtë kontekstit, nuk do të hedhësh si shashka. Ajo po frynë akuzën si prokurorët e dikushëm, kur dikush të kur dikush të thotë që shikoj, lutem, dokumentacionin mos e përdor. Ata themë atë Gjufi, sigurisht që kjo është një debat, debat i vështirë, po të lutem të mos intimidojmë njëri tjetrin. Zoti, jo më. Ne nuk intimidojmë as kur ka përshtypje në njëri as në tjetrin. Atë lutem Dalisë, unë kam 13 vjetë që bëjtë emision. Është viti i 13. Kur të flasësh, ti do ju shoh. Kur të flasë, ajo do shikoj. Në e mori komë kjeve. Po thoni ju e të pronë. Thoni ju. Ajo thot që e të pronë ju. Tani, unë nuk jam të gjukatësi. Se cilin ajo do thot versionin e vetë. Fjalla është për juve. Atere, me qënë se edhe zotit ju referua 3-4 herë një aspekti tjetër që është i lidhur. Nuk po them 100% me kampin. Pra ndaj e përmënda dhe zonjës si thash viti 29. Qa ka ndodhur në 29? Në 29, që në 28, regjimi u prish me Jugoslavinë, aleatin e madh. Akoma nuk ishte lidhur me bashkimin e madh sovjetik. Në jugë filluan provokacionet, luftë e vërtet, dhe të haje, po e banalizoj, të haje një supë me ca kokra uriz, në të kohë, besoj këte bënin edhe familje tjera që si ishin të mbyllura në atë kamp. Pra ndaj duha të avë në kontekst të kohës. Edhe atë që thash, për vetën ti me kur thash kam gërën edhe, unë kam fjetur me kashte, me qimkaj, me të... Në vitet 60 dhe filimi viteve 70, kishin galuar 20 vjetë, edhe gjëndja ishte prap e keqe. Gjëndja ka qenë e tilë. Ju po thoni që ka qenë keqe për gjithë, si brenda kampeve dhe jashtë kampeve. Kampi ka qenë tmerr, po dëgjoj, nuk ka. E ka fjalën që unë e kuptoj ta hash një supë me krim bazonjë. Këtë dua të them. Asaj zonjës këtë doja t'i thuaj. Unë e kuptoj se vajza ime tmerrohet, po ta dëgjoj. Unë e kuptoj se ç'është një supë me krima dhe çdo thotë të flesh me çimka dhe në flet çadre ku hyn gjithçka. Edhe këtë e kam bërë. Tani problemi me zotin Tufa. Ai kamp e kishte një, nise nga një vlerësim ose nga një situatë konkrete që ndodhi në atë kohë në veri, kryesisht, po dhe në jug. Sepse mas prishjes me Jugoslavin, në Jugoslavi, unë ngrit qendra për të organizuar, ka pas një... Komiteti Prizrenit. Po ka pas një operacion të fshetë që quaj rollback, ku morin pjesë, dhe shtetë e bashkuara, por gjithmonë operacion i fshet nga anë e tyre. Në Jugoslavi, unë ngritën kampe, komiteti famshëm i Prizrenit, kampe në Prizren, unë kam të dhëna gojore dhe nga njërës në Ulqin, dhe ku grumë gojore, dhe shi që ndodhi, zoti Tufa, shi që ndodhi, për deri sa, gjatë gjithë luftës, shumë nga ta që ne i quajmë nacionalistë, i akuzonin këta të nacional qërimtares, e thoshin janë klysh të Titos, janë shërbëtor të Titos, kjo dhe mbas qlirimit. Qa ndodhin në 28-ën, kur u prish Titua? Po nga këta krerët që ne i mbajmë të nacionalizmit shqiptari, i kanë shkruar letra Titos. Dhe janë votuara. Votajnë. Ta kanë dhenë librin
Do dhe faqe ti jap librin, shko. Nuk më ke dhënë ndonjë libër tani të flasim të qartë. Dosja sekrete e UDB-s e botuar në Prishtinë në vitin 2004 ka gjithë dosjen me autor. Autori është UDB-ja Jugoslave, janë dokumentat UDB-s Jugoslave. Por çfarë po na duhet këtë debat tani që ta? Tani po të them që këto shumë jo të gjitha familjet, një pjesë e familjeve që u vendosën në Tepelen kishin e tha zonja që ishin, kishin një hiatus, ishin pleq, ishin dhe nënat, ishin dhe fëmijët. Burrat, shumë burra mungonin, pse? Se ishin, ose ishin arratisur, dhe pregatishin në këto kampet që ngritën në Jugoslavi, armatosësh, e thotë dokumenti amerikan sponsor, operacionet të sponsorizuara nga Jugoslavia. Vinin këtu, sepse ideja, e këti operacioni që unë thash, ishte me dy fjalë, me qënë se Shqipëria është halka me dobët e sistemit komunist, me qënë se Shqipëria u prish me Titon që ishte mbështetja kryesore, me qënë se Shqipëria ka probleme me Greqin, atëre të pakënaqësia dohet e madhe dhe të krijojmë në përmjet aksioneve të armatosura brënda teritorit shqiptar të grënë popullin dhe të përmbysim. Kjo gjë vazhdoj 5 vjetë, dështoj dhe këtë nuk e them unë, e thonë një, e tha Tony Blair në vitin 2000 në dhomën e komuneve, që dështoj e operacion, pushoj dërgimi i njerëzve të armatosur Shqipëri dhe kampi, kështu shpjegohet dhe kjo shpërndaj i kamp, ca u quar në kampe tjerë, ca shkuar në shtëpi, nuk ka rëndësi. Kjo është një pjesë e historisë që ju më nxitët që unë ta them e kam shkruar, thash nuk flas në emrin tim, flas me dokumentat që janë të botuara, me emrat që shfaqen, edhe që kemi dëgjuar, që janë nipër, janë bi të respektuar të prindërve, të cilët kanë qenë të arratisur, të cilët janë përfshirë në këto operacione, të cilët mendonin, por kjo, ajo, anti-Jugoslav, nacionalist anti-Jugoslav, aman, mos e thoni, më. Shumë prej tyre, shumë prej tyre e pritën rastin dhe u hodhën në krahët e Titos. Mos edhe një bomba tymëse. Jo, jo, së shtymëse. Ju jeni një rast i pashpresë, zoti historian. Një rast krit i pashpresë dhe i që tregoni dhe i që tregoni në fakt. Të shtyrë vitet e fundit më jep një dritë shpresë, zoti. Dhe ti është tregoni pse jemi këtu. Më jep ti më zonë një dritë. Flasim. Historia është e vështirë, nuk është për juve. Për ju, nuk është për ju. Për ju që u farkëtuat, për ju që u farkëtuat në diktaturë. Për ju është historia, së është për neve. Nuk është historia për ne që jemi shkolluar për ndim, por është për ju që jeni shkolluar dhe farkëtuar. Në gjyrin e partis. E dëgjove ku janë farkëtuar? Në gjyrin e partis. E dëgjove. Shumë, mu më intereson. E dëgjove gjithë Shqipëria dhe ata që janë jashtë. Pas asaj që tha zoti Gjufi, unë pikrisht këtu ja filloj, sepse historie e kampit e Tepelenës dhe për këtë jemi mbledhur, në qofë se do më lidheshim në ndonjë natë tjetër për situatën e vitit 47-49, Do dishti që i sistem komunist, që i qeveri komuniste, diktatur. Apo jo, se mund mos ta dish. A me gjithme, zoti Gjufi kujtoni se unë jemi makinë lezimi. Njërzit më ka, zëndës që nuk e tim. Tani ne po flasim për një argument, dhe unë besoj se kam të drejtë, them fjallën time. Në kontekstin e vitit 49, është një qështje të cilës ne mund të i kthehemi në njëre, por lidhur me burgun e Tepelenës, me kampin mortor të Tepelenës, unë u a shpjegove dhe në fillim, dhe nuk i ri Biblës tuaj, por ati versioni që unë e kam të qartë dhe punoj të përdit me dokumenta, dhe është kampi i Beratit, i vitit 1925, ku familjet nacionaliste, anti-Jugoslave, u internuan nga regjimi pro-Jugoslavien Verhoxhës, në Berat si fillim, kanë rend gjërat, kanë radhë nga Berati, pas 2 vjetësh, 3 vjetësh, është ngarkuar madje, është dhënë urdhri për Tiranë, dhe është rrezuar dhe një makinë me fëmijë aty. Ka historira akoma më tragjike, kanë arritur në Tiranë, e pastaj vjen kampi të kazermat ishë kazermat të Brënqës. Kjo është itinerari
që ka kaluar dhe janë po ato familje me nënë ndryshim pa përfilshëm që kanë ardhë ose janë liruar. Pra, janë të 25-ës, kështu që ato historitë fantasmagorike me banda nga baza e Prizrenit janë shumë të lodhura dhe as imagjinat artistike nuk duhet të dini dhe ju unë zotë të kemi po nuk i keni këto nuk kush pas ka qenë se po ti ke kush pas ka një familje kupëve të Abbas Kupit familja e Demajve familja e Pervizeve kush pra flisni konkretisht për ndryshe aferi jeni gënjeshtar publik i bie. Sepse unë flasë me gjyra, hëpra, dostët, kush ishin? Se po flasën për familje që kanë qenë të pelenë, apo jo? Cilët për këtyre kanë qenë? Merlikajt? Po. Kush? Ska po. Ju flisëni konkretisht. Këto konkretisht, një zotri i që është dhe i njëri, dosti ishte mësues të pelenë, mësues dhe ka pasur nga këtë me që më zore emrat, që ko qdo gje që thoni ju ha debatë. Kur jeni me dokumenta, kur jeni nga 28-a prishja me Jugoslavinë. Pra kjo është, po këto jetë të 25-ës, ama dhe këto jetë familje të qanta, po. Në filim Kuchov, Berat, Turan, Tepelen, këtu e ke nga 25-a, nuk 53-shin. Kjo është historie të këtyre njëzë. Lidhe me këtë që the mund, nuk e thash të gjitha. Thash që lidhe me këtë situatë, po e thatë si kry argument, ama. Jojo, e thatë si argument të lënë e heshti nga ama juaj. Godole. Këto duhet i thoni ju. Se ne kemi... Këto duhet i thoni të gjitha. Kush, ju s'din që kemi rikë në botuar 73 tituj. Një bibliotek nga skumi. Këto gjera duhet i thoni. Po, ja, këto botoj. Rikëtemi të plasë për kalinë e të përre. Ja, albume. Ti vazhdojnë tua, kam për shfarosis. Shqipëria më të thua që dhe e pranoj. Kemi 300 intervista me film. Me nga 7 orë. Ne kemi bërë punën tonë heroike me gjithësi në stafi vëndët. Mirë. Jo, asja. Godole, atëherë, në qëka keni shkruar, ju thoni që ka një tendencë që kjo dosje e të pelenës të mos hapet dhe të mos njëhet si një ndër njëllat dhe zezat historisë të diktaturës. Se me ndoni? Po, se ti nëse kam thënë për këta, apo kam thënë për gjithë pjesët. Shumë të jeshe sikur se jemi në nga të pelenë. Ma dje fillojnë që nga të shtare më varin 75-ën. Autentik, shkrim. Mirë, si kurse dhe po të regon debati sot, që mua më vjen mirë e përsis dhe njëre, thash që dhe në filime e theme dhe tanim, vjen shumë mirë që bëhet, dhe sa më shumë debati tila të bëhen, aq më mirë është, nuk ka farë rëndësi nëse në qojnë tonet apo ullen tonet, pasi këto janë tema të cila duhet ishin trajtuar që në 90-ën, duhet ishin trajtuar nga historiana dhe nga ekspertët të cilët duhet të kishin mbrojtur, si që bënë Gjermanisë, që bënë dhe në vëndet të tjera, më keqë natyrisht në lindje, si që imi dhe ne. Por, ka një, do me thënë, duhet të kishin mbrojtur që gjithë të kishin mbrojtur dokumentat, po themët, cilat një pjesë e madhe është shkatruar. Ka një, e gjithë tendenca është e dukshme, nuk është thjesht tendencë, po është diçka e dukshme në gjithë të vite, që të kalojt sa më shumë ko pa i zbardhur të shkuarën. Për këtë gjë nuk janë futur, nuk është futur e shkuara, pra nuk është futur reflektimi jonë për të shkuarën, pra ato që ka ndodhur dhe për të pelenën edhe në kurikul. Absolutisht, këtu kemi një ndër përfaqësuesit i cili ka qenë gjithmonë i përfolur për qendën e komisioni, më vjen shumë keq që komisioni nuk e ka filluar punën ose e filloi dhe nuk e vazhdoi në mënyrë që ne të kishim pasur kurrikulat. I rishikimit të kurrikulave për lëndën, për historinë po flasim, për historinë. Pra, këtu do kishte qenë materialin tonë. Dhe ndaj them që un jam profesor më i thjesht, më i institutit të historisë. Ju meritoni një medalje, ju meritoni një medalje për ne. Pra, ka një tendencë dhe ka pasë tendencë, përse unë jam bile sa abitur që ne ja arrim dhe sot që t'jemi këtu, se mund të kishin kaluar edhe një deka tjetër dhe mos këshin folu fare, kur ata pak njërës që akoma kanë betur dhe që i kanë përjetuar, këtë gjëra janë akoma gjallë. Pra ka pasur një tendencë që është më shumë se sa një tendencë në gjithë vite që të mos flitet për të shkuarën. Kur vinë njerëz dhe përpiqen të flasin për të shkuarën, çfarë vjen si kundër përgjigje? Si kundër përgjigje na vjen ku janë dokumentat. Dhe ne themi, ok, një shtet si shteti komunist, një regjim i tillë si ai komunist, i cili bëri të pamundur natyrisht që ti zhdukte këto gjatë gjithë 25-26 viteve që qëndroi, ti zhdukte këto
këtë dokumenta, si do e bëjmë sot, si do përballemi? Atëherë i vete nga pala tjetër marrim për sa kohë nuk kemi dokumenta, për sa kohë nuk kemi dokumenta nga shteti jon, për sa kohë kemi një dokument atje, një këtu, një te CIA, një te FBI-a, për sa kohë kemi këto, atëherë ne nuk duhet flasim për të shkuarën. Kështu është se si ne në punën tonë të përditshme që merremi me kujtesën, kjo është vështirësia që ne hasim. Ku janë dokumentat? Dokumentat nuk janë. Le të mbledhen historianët, le të mbledhemi ne, ne po përpiqemi me dokumenta arkivore për nxënësit dhe mësuesit e historisë. Ti përfshim këto dokumenta, duke dhënë kontekstin atë që folëm, që ta kuptojnë nxënësit dhe ta kuptojnë tjerët, okay, kur janë shkruar këto gjëra. Por kjo duhet njerëz çik më të qetë. Duhet çik më të qetë për këtë punë, se janë me zëra. Zoti Xhufi, qetësia juaj olimpike nuk më duket se është një qetësi e vërtet. Qetësia juaj është një qetësi e gënjeshtër. Qetësia juaj olimpike është e gënjeshtër. Nëse ju jeni shumë i qetë, patjetër që jeni i qetë. Ju keni pasur një jetë shumë të qetë, si atëherë dhe tani. Ndërkohë që ju duhet ishit një ndër ata historianë përsëritëse, një ndër ata studiosit që duhet të kishit mbledhur. Unë nuk marr këshilla për ju se si duhet jemi qetë apo jo. Sepse flet puna ime se si e bëjmë. Sepse kemi një debat sepse punën, shkencën tuaj, shkencën tuaj e kemi parë. Me shkencën tuaj jemi rritur dhe jemi edukuar si në sistemin e atëshëm, edhe në sistemin e tanishëm. Se çfarë shkencë keni bërë ju, ne këtë e kemi parë. Ne po flasim tani për atë shkencë që na mungon në këto 27 vite. Për një kurrikulum Godole, të lutem. Plot dhe e pamshme, po aty brenda të futen të gjitha këto. Spaçi. Të futet e Pelena, të futet Burreli, të futet Berati, të futet Kruja, të futet Lushnja dhe të gjitha qendrat e tjera që kanë qenë aty. Mund ta fillojmë me këtë duan ne. Se ka arsye dy shoqë që kanë dhe interesa. Edhe interesa materiale në këtë. Këto interesa duhet të kenë ata të cilët kam edhe arsye dy shoqë. Patjetër, patjetër që ju në çastin që s'keni më argumenta do shkoni te interesat, patjetër. Ai është kampi simbol i njerëzve më të pafajshëm, i mëkatit më të madh, më të papranueshëm për psikologjinë kombëtare të shqiptarit, domethënë me traditë. Unë do t'ju rekomandoja Fatbardha Saraçi, që kanë mbledhur me qindra e qindra dëshmi edhe për zotintare, që është i ndeshur ndaj kësaj teme. Ju lutem pranë institutit ose mund ta gjeni këtë libër me qindra e qindra dëshmi të këtyre grave të mbledhura se çfarë ka ndodhur në Tepelen dhe në gjithë Shqipërinë, jo vetëm Tepelen se u morëm me Tepelenën sot. Mos ndalni fort, po s'ka problem. Jo, më dëgjoni. Asnjëherë s'na lat listën e thjeshtë morëm fjalën vet, nuk është taktikë shumë e bukur, dakor. Unë i shkreti i ruajt ato kufit që mos flisja pa leje, po leje së më dhatë. Unë nuk mendoj, edhe një tjetër, që ka tendencë që o të sabotohet pjesa e Tepelenës, për shumë personalisht jo jesë, edhe me zonjën Sula që kam folë, edhe me kryetarën e bashkisë, kam qenë shumë pro, kam të po, qarë, edhe në indim modesta që unë mund t'japë, jam i gatshëm. Iku kjo. Unë kam të vetëm shqetësim këta, që nuk mund të shkruajt historia me dokumenta, hidhë kështu si shashka, hidhë atë ndej, pa par kontekst historik, pa e par të gjithë gjënë në kontekst, pa par për shumë paletëzuar dokumentacionin e UNRAS, edhe në basë UNRAS, se si po vëdisni njerëzit këtu për bukë, e kemi botuar libri për UNRAN. Shiko, ka dokumenta për shumë, dhe UNRAN. Shiko, unë jam abitur, unë për shumë personalisht, Tristimi e kam arritë dhe unë. Ta baroj Auroni, se realisht ka kontribuar pak. Atere, unë për shumë personalisht nuk e dija, dhe tani e kam suar, kër mora dosin e Jacobsit, do në ambasadës Amerikanë, misionë Amerikanë, të cilët unë jam abitur dhe thoshin, zgjedhjet e një dhjetorit nuk e të kanë qenë? Ishin demokratike, thoshin, unë jam abitur, si ka mundësi? Amerikanët, qonë në departament shtetë, thoshin, zgjedhjet ishin demokratike, ishin të lira, nuk pa mas një lojë atje, dhe unë jam abitur, dhe gjithë këto gjëra duhet në parë në të gjithë kontekstin historik. Pra, dhe të gjithë pjesa aji që thotë Zotit Xhufi, edhe largimi familjeve nga veriu, internimi, këtyre, këtyre, duhet në parë në kontekstin. Se son vetëm tu këmë gullë, sepse këtu është pika kthese të devijimit. Ndoshta dhe nuk mund të argumentoj, shiko më falë, nuk mund të argumentoj, mund të kesh drejt, them vetëm që ajo që mua më shqetëson është hiperbolizimi një dhe krahasimi me Auschwitzin dhe me këto tjerat, ku Gjermania ka pasur politikë shtetërore,
për shfarosjen dhe zhdukjen e segmentet caktuar një racë tërë. Dhe unë nuk mendoj sado regjimi komunist ishte sadist e tjerë e tjerë, nuk mendoj që ka pasur politikë shtetërore për shfarosjen e mirëditorëve apo kuksianëve apo të tjerë. Nuk e mendoj dhe nuk e besoj. Mendoj se Tepeleni ishte një peng terrorist si Al-Qaidës aty fiks. Mirë, mund të mund gjesh figura. Shiko. Mund të gjesh figura. Mos po flas për diversionin në principatën e Gropajve. Unë po flas për diçka konkrete. Se ti qëndron akoma kampi i shfarrosjes. Tani un po të them e thot ai që ka qenë aty. Ai po thot pse keni problem? Pse keni problem? Në spital. Sepse shfarrosja është kur vdesin fëmijët. Mos do të jetojnë njerëz. Kur vdesin. Kur vdesin 33 një herë dhe 64 foshnjë është se se thoni që qonin në shkollë. Dakor, jam dakor. Po si jo pse keni se thoni ju që shkoni në shkollë. Ne kemi të drejtë të nomi se kemi bërë diçka ju çfarë keni bërë? Ti ke të ministrit të arsimit që thotë të qohen fëmijët në shkollë dhe pos pati mësues të qohen 2-3 mësues të rinj. Nuk ka në Tepelen asë një gjë. Mërë ka një, mërë kam kap mua një aty plegjë. Në kampit të tjera po, jo në Tepelen. Ne kemi pasur në klasë ta nga ta të kampit. Fëmijë në klasë të 2 të 3. Kemi pas nga ta. Tani sa do me sforcë, sa do shiringe t'i fusësh kësaj kufome nuk gjallët. Po kjo është historie, dakor. Pa i hequr gjë, vuajtjeve, kampit e të gjitha. Bile ka pasur ata që rrëfenin dhe flisin edhe për policë të mirë të gjithshëm. Dhe kjo është zoti tu. Afër realitetit. Kush ka qenë më i moshuar nga këta që jetojnë, më fal, nga ata se ju i njihni. I moshuar që ka pas një far moshë, ka qenë 6 vjet, 7 vjet në moshë shkolle në kamp. Po, Filip Gjomarkaj për shembull, është se e pyesni atë, shkonit në shkollë? Ja. Bëhet nga. Po, më ka thënë jo. Më ka thënë jo, më burr. Po tani tani kam pyetur, kam pyetur se ai ka shkuar apo në shkollë, çfarë ndryshon? Unë nuk kam përvojë direkt. Çfarë ndryshon kjo gjë? Ju pa e pasur këtë përvojë. Po unë kam vendimin e ministrisë më por që hapi çojnë në shkollë. Gjufi, ju thoni faktikisht vendimi i ministrisë është fort. Do të ndryshon për ministrin. Ata thënë se ndryshon shumë. Ndryshon sepse për fëmijët ka pasur nuk është që fëmijët janë trajtuar si objekti zhdukjes së racës së nacionalizme. Besoj se ka pasur një kujdes edhe në krahasim me edhe në krahasim me të rriturit, ka pasur sigurisht një kujdes më të madh si fëmi. Ishin më të brisht, dakor. Ka dhënë më shumë. Që duhet shkolla? Kam dhënë nga uria fëmi. Ju thoni çaj në shkollë. Unë me çfarë kam mësuar të shkruaj? Sa ka dhe ku nga uria, ju thoni ka që në shkollë. E keni pyetur ja, ju që e thoni, sa ka qenë mortaliteti në përgjithësi në Shqipëri? Unë kam dëgjuar dëshmi, po shlirin e kjo, unë kam dëgjuar dëshmi. Dhe fëmijët ka dhe ku nga uria në atë kamp. Po që e që në para dite në shkollë dhe bazit e vdisin nga uria? Po kam dhe ku dhe të më dhe nga uria. Tani e hape këtë mohabet edhe un po të pyes. Sqarohet shoqata. Leti kishte një histori. Po pra, u lexoj. Nuk mund të krahasoj. Ajo që lexoj un janë dëshmi rrënqëse të fëmijëve që vdesin në kamp. Ju doni shkollën në shkollë. Dhe janë ty gjëra që për mua nuk rrin. Para ditës së shkollës, pas ditë të vdesin. E do përgjigjen pritet. Dhe dua të sqaroj. Pyeti mua. Po. Në vitin 45 me çlirimin e vendit, në Kllogjër kam vdekur 2000 çan, që ta dish. Fëmijë nga sëmundjet e nga të tjerat për kushtet që ishin ata braktisën, i dëbuan me dhunë nga Greqia, u vendosën në Kllogjër, që është një fshat afër Kambotës, me qëllim që të ktheheshin me si zhnodhim dhe me kosovarët apo jo kur erdhën në qytetin më të afërt që të ktheheshin. Kam vdekur thonë më shumë, çamët vet, po ty pyesësh, thonë më shumë. Po ja, po e themi vdiqën 1000. Midis tyre shumë fëmijë. Tani, prandaj them duhen parë të gjitha, kush ti thuhet kam vdekur fëmijë nga uria. Po kam vdekur dhe jashtë kampit nga uria. E dini ju këtë. Tani kjo është argument. Po s'është krejtësisht një list. Po është real. Do të them, shiko. Çfarë po kam ngul Xhufi dhe un jam dakord. Për këtë që pyet, mos dalim nga kjo se do ta sqaroj këtë gjë. Duhet parë në kontekstin historik. Pra, si ka qenë ekonomia shqiptare në atë kohë? Vdisnin në përfshata, kanë vdekë njerëz nga uria, është e vërtetë. Dhe nuk thot njëri që kampi ishte i mirë apo ishte kamp pushimi e tjetër. Kampi ka qenë, fakti që janë marrë me fëmijë dhe me kalamaj, e bën atë kamp të turpshëm. Iku kjo, pra e vendosën të kufirit. Tani, në këtë gjithë gjën që po shikojmë, do të shikosh në kontekstin
dhe argumentimin dhe dëshmit. Për shumë, t'jap dy ilustrime. Një, më duket Liri Belishova ka qenë në Progonapsës. Atëherë, më djopak, në Progonap ka qenë Liri Belishova dhe shkruan dhe thot. Në Progonapët, sepse, për shumë, po ta ledzosh kërë thot, kur dila njerë në rrugë dhe në pështynin, thot, njerëzën. Ishin, kështë ta njerëzë të këqin, që e bënin më tepër atë pjesë në armikut dhe pështynin. Ama natën, thoshte, poshtë dritares, apo poshtë derës, gjia dhe në një shishe qumësh, edhe në një vez, që ma silni njerëz të mirë, thot, që unë të shpëtoja jetën. Pra, duhen partë dëshmit, ashtu si që janë, jo, të lutëm, prit. Do dole që ka përmuar me dëshmit. Të lutëm, më falë, të lutëm, o e një barova. Nuk është të një barova. Të lutëm, të barova. Të marrë, të ashtu. Atere, që ku e kam problemin unë? E kam problemin edhe njërë, të këpamja bardhezi. Dhe po japë një rast, po i leustroj. Unë kam lexuar, të botuar nga ishtë drejtori arkivit të Ministrisë Brëndshme, atë dosjen e vrasjes të Temesekos. Dhe kërë kam lexuar, jam rënqetur, kam thënë një tmerr i vërtet. E kanë qelluar me sopat, e kanë qelluar me ku dëgjon. Një tmerr, apo jo, çu e dim, apo jo. Kemi botuar. Ah, e keni botuar, bravo. Tani shikoj si çfarë ndodh. Kjo dosje u deklasifikua. Dhe u shkova e pash. Dhe janë marrë dëshmit e 10 dëshmitare që kanë qenë në ekzekutimin e Temesekos. Të 9 e hedhin poshtë zotrin. Që ka qëlluar me sopata me kazën. Por zotria i arkivit ka marrë nga dosja vetëm atë dokument ku thot e kam qëlluar, e kam vrarë kështu. Dhe kjo është ndyrë për mua. Pra, 10 dëshmit e tjera nuk i përmend që thot absolutisht se preku një me dorë. Janë 10 dëshmitarë janë marrë me urdhë e mbrojtës në pyetje. E besoni që s'është prekur me dorë? Të lutem, e kanë fushkatuar, e kanë vrarë, të lutem, por njëri, duke qënë, të ishte më i zelë, ore, të lutem, jo më jo, mund të këtë qënë dhe vërtet, nuk e vë dëshkutim, se s'ka i bëqënë atë, nuk e dim, të lutem, që qarë kë problemi kam, je studius, je drejtori arkivit të shtetit dhe kujet, ke një dosje me 10 dokumenta, ku thot, një dokument thot kështu, 9 të tjera thot kështu, kur ti boton diçka zotri, që ofse studius, do t'i nxjerrësh të 10-ta. Jo një që t'intereson ty. Apo jo? Si kulturë, po thoi. Të lutëm, përndet thashun, përndet dhe unë u futa në debat. Të lutëm, kur ti thua, shiko këta të poshtit, kanë vrarë një prif të shkretë tjere. Jo më zotri, prif të kishë automatikun qafë. Dhe kur dolim automatikun qafë, edhe të vrasin. Apo jo? Pra, duhet të diskutosh me dokumentacionin dhe me logikën e një studiusi, dhe jo për të hedhur shashka, dhe jo për të krijuar probleme. Tani të relativizojmë edhe ai prifti jeton në një kontekst ku gjithë ishin me po pse s'doni prishin e tjerë? Të lutem, jo. Po filluam të relativizojmë kështu gjërat. Nuk ka unë nuk njoh. Të lutem, po s'ka një gjë që kemi të diktatorit zonjë. Nuk kam njohur. Ju keni udhëzimet e diktatorit, për shembull, që është shumë i njohur për Zojfundon. Po. Të torturohet, të ashtu të vrinë. Dhe unë e besoj që kështu kanë bërë me Temesekos. Po dhe kështu kanë ndonë. Dhe, më fajtë, të lutëm. Ishte një kulturë që ishte ku shkonte shumë për hosh. Agron, të lutëm, shkë që ndonë. Në gjithë dokumentacionin për vrasjet, më fajtë. Edhe këtë duhet ta marrësh konsiderat. Të lutëm, plumë. Njërzit e gërsojnë luft, puna është mos kishë luft. Nuk ishte luft, ishte viti 1960 me Çamët. Dhe kjo ishte krejtësisht e pa logjikshme. Le Më falë, agron. Për Zajin Fundon është dokumenti dhe jemi konshjent për dokumentin. Kemi dokument tjetër, për Mustafa Gjinishin, nga Britanikët të thonë, e vranë Gjermanët, dëshmëtare pa me sultanë e vranë. E një fshatë për shkobisë është vranë gjithë e dinë. Më falë, jo, për doli që e kishë vranë vetë ta, për jo. Po pra, shokët e vetë. Okej, okej. Ta pra, do me thënë, dokumenti, thështë e kështë tjetë ishë kërë. Në dojë, të lutëm, se në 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 të ndërthura, jo të marrësh nga një dosje, një dokument, edhe nën tjera t'i lesh brënda, dhe mos i djerë asnjë. Se kjo është e turpshme. Exagerimi, në fakt, exagerimi në shifra vjen natyrisht nga çfarë? Nga mospasja e dokumentave. Vetëm në vitin 90, nëse na kujtohet, e Kurani Saj dha urdhër për shkatrimin dhe azgjësimin e mbi 29.000 dosjeve. Nëse keni aq mirë. E 29.000 dosje. Pra natyrisht që do ketë eksagjerime, për sa kohë kemi pasur. Natyrisht që do ketë eksagjerime, për sa kohë që nuk ka qartësi për shifrat, për dokumentat e asaj kohë. Por unë këtu do doja që të kthesha tek një pikë tjetër, se po e shoh, ky debat nuk na çon në thelb asgjëkundi, përveç se është mirë që hapet, përveç se është mirë që bën një hapje.
Kjo është thelbi, sepse se na bën mirë që ne flasim për këtë temë, na mëson një gjë në fakt, të gjithë ne që jemi këtu dhe ata që po na ndjekin në ekran. Na mëson një gjë të madhe. Në një vend si Shqipëria, ku nuk janë, pra nuk është mbajtur një qëndrim zyrtar ndaj krimeve të diktaturës. Në një vend si ne, ku nuk kemi një ligj të dekomunistizimit, që mohimin e krimeve të diktaturës, që propagandën që bëhet për t'i mbrojtur ato nën petkun e një qetësie të artikuluari, për sa kohë si kemi këto ligje, natyrisht këtu mund të çohet gjithë secili dhe të mohoj gjithçka që ka qenë atëherë ose ta relativizoj siç e thatë ju me të drejtë. Ekzagjerimi vjen dhe do të vazhdojë që të vi për sa kohë ne kemi dokumenta, një pjesë e tyre janë shkatruar, detyra jon që merri me kujtesën detyra atyre që janë historianë dhe që janë ekspertësh që të ulen, të mbledhin këto gjëra dhe në mënyrë të paanshme t'i japim aty. Ne kemi bër punën tonë. Mbasi kemi për gabim. Po këto dëshmitë e zotit Mirakaj, të tjerëve, mbi 73 vepra që ka botuar instituti, mbasi janë bërë me gabime. Ne kemi bërë, aq kemi ditur, aq kemi bërë. Hajdeni ju atyre dhe bëni të tjerë. Hajdeni ju dhe jepni variantin tuaj që është ndryshe i bazuar. Kur them një gjë ndryshe nga ju, ti duhet sulmosh si komunist e emerit. Po ju sulmoj fare se kam fare me ju, por e kam për ju. Për çfarë kulture dialogu, mërë zoti historian, po ju në 27 vite s'keni lën këta njerëz që të flasin një. Më le propagandë, le se po shepë si... Po propagandë po bëni ju, e keni bërë 50 vjetë, po i keni bërë 50 vjetë, po i bëni dhe tani. Ma hek të drejtën ti që unë të them di qka këta njerëz që janë gjallë të vinë këtu më. Ju nuk i lini. Kush jam unë? Ju të gjithë ju, historian dhe ekspert asaj kohe, që mbajni pas sa dokumentave, që mbajni pas sa dokumentave, që ju e dini vetëm ato që janë të vërteta dhe spolini këtu njerëzit të cilët janë dhunuar, vazhdojnë që të jetojnë sot dhe akoma po dhunojnë duke ju dëgjuar ju se si e relativizoni krimet asaj kohe. Nuk ju drejtojmë nëpërmjet ju dëgjoj të jesh e bindur. Për këtë. Njerëzve që kanë vuajtur i drejtojmë drejt për drejt, jo nëpërmjet ju. Ty nuk i njihni këta njerëz. Ty s'e njeh ndërmjet se fare, absolutisht. Ju nuk i njihni se s'dua të jem ndërmjetja juaj, po. Absolutisht. Ju nuk i njihni këta njerëz. I drejto, unë si njoh, po ju nuk i njihni këta njerëz. Hajde bëjmë një bilanc se kemi ftie e kënjë fund. Gjithë karrierën tuaj keni ndërtuar pikërisht mi këtë, ajde, që gjitha njerët të, të heshtin dhe të mos flasin në mënyrë që gjitha ua, e histori që ju quani për të vërtet të mbizotroj. Shumë prekse. Dhe këtu jemi sot. Natyrisht, për ju nuk ishte prekse as ata fëmijë që janë vrarë, pas ata fëmijë që janë vdekur, që kanë vdekur dhe janë varrosur buzë. Po nuk e ke mundin të prekë është. Po ju s'keni asnjë ndjenjë humane mor zotri fare. Ke lindur për prokurore. Po vlerësimin për ju nuk e bëj unë, e bën publiku, e bën breziri që është aty. Prokurore e gjyqeve të një kohe. E bën breziri që është aty. Nuk kam, unë nuk kam. Aty ju kanë mbetur sa hati, aty rini. Nuk ka kohë rini, edhe pse në fakt ishin përgatitur edhe një sër materiale të tjera. Për asnjërin për një stafë. Kjo tregon që këto janë tema shumë delikate. Nuk janë tema kaq të thjeshta dhe janë tema që e vlen që her pas herë të ulemi edhe ti diskutojmë, ti sqarojmë edhe ti ndajmë me ndoshta me më pak me më shumë qetësi. Po e them kështu. Dhe nuk po e them ndryshe. Nëse do ketë shumë qetësi, po nëse është një Unë e fillova, le ta vazhdojnë kolegët e mi, unë premtoj që do ta vazhdoj pa tjetër, si që kam bërë gjithmonë, vetëm javën e kaluar kemi patur Daud Gumeni dhe me që jemi këtu, ata dëgjojmë që ata Daud Gumeni? Mora në telefon në ditë në istitë drejtsis, edhe me keqja është se që grua. Unë kam ato tërslojqit e mija dhe një bindje që ne si popull në kam bajtur gjallë gratë, zonja, dhe një gjuhë e madhe. Se prisja nga i grua, i thash janë filani. Thonë që do fillojnë ato dëmë shpërblime dhe ato zeqatët, i thash që nga i ka dhe në parlamenti, si kemi kërkuar në. Kus jeni, ju tha, filani, i thash unë targën time. A hala, s'keni në ordi, ju tha. Dhe ka paguat nga shteti që e quen vetë demokratë. Ju e ka thënë ju në telefon? Telefon? Nuk e pyet amos e cila qese, pasaj duhet të prisja gojë. Ajo nuk e thot sepse është e pa edukat, po e thot sepse ajo është fryma. Mm.
Dhe që kjo prym të mos bizotroj, emisionet e tila në sunë e hapur do të ketë akoma. Faleminderit që ishit me mua, Godole, Tufa, faleminderit Zotit Gjufi, faleminderit edhe ju Zotitare. Do të rishihemi te Inter, mos haroni. Në orë 21 me studion e hapur, ritransmitimi është sonte rreth mesnatës e këtij emisioni. Natë mirë gjithë.